Nderuar teleshikuesi, mbrëmë nisim emisionin Debatin Qenëlluar. Nga viti 1990 deri më sot, Shqipëria ka kaluar disa kriza politike që janë shoqëruar me ngjarje të rënda, të cilat kanë sjellë destabilitet. Kështu ka qenë në vitin në mars të vitit 1991, në 2 prill të vitit 1991, në mars të vitit 1997, në 3 korrik të vitit 1997, në 14 shtator të vitit 1998, në 21 janar të vitit 2011, qershor korrik të vitit 2011. Dhe tashmë ne jemi në krizë politike. Pa rrezikon që kjo krizë politike të sjellë destabilitet në Shqipëri. Për këtë diskutojmë sot. Unë kam ftuar dy deputet, Genc Pollo i Partisë Demokratike, mi mbrëma, miserdhe. Ulsi Maja i Partisë Socialiste, mi mbrëma, miserdhe. Mbrëma. Dhe politologën Mirela Bogdani, mi mbrëma, miserdhe, pedagoge. Faleminderit. Dhe antare Këshillit Bashkiak të Tiranës dhe analistin Plator Nesturi, mi mbrëma, miserdhe. Zoti Pollo, në fakt, sot ka qenë një ditë e ngjeshur me zhvilljen politike siç ndodh në rëndom në Shqipëri dhe lajmi më i fundit që është që kryetari i kuvendit dhe kryetari i LSI-s, zoti Ilir Meta, ka shumë gjasat që nesër të zgjidhet presidenti i Republikës. Kemi pasur shumë komente minutë pas minute, po do desha komentin tuaj për këtë situatë e re, për këtë lajm të ri të politikës shqiptare. Shlem që mua personalisht më ka habitur, ose më ka zënë pak në befasi, sepse përshtypja ime ka qenë që Ilir Meta synonte një rol, një ofiq në politikë më aktiv se sa ai presidenti i Republikës, më i përfshirë në lojrat e pushtetit, që siç del tani ka pranuar, ka kërkuar më saktë. Diçka do ketë menduar, do ketë patur në një situatë, paktën nga perceptimi im, por ajo që mund të them, ajo që di me saktësi, pak nga zëdhënësi i grupit Partisë Socialiste, është që Partia Socialiste e ka pranuar të votoj për Ilir Metën. Dhe këtu është një seri që shumë vetëve në publikun shqiptar, krizën politike s'ka asnjë rol, edhe është gjë marginale, po flasim vetëm për presidentë, se pa hyrë te kriza politike, sepse çështja e zgjedhjes presidentit në mënyrë artificiale është bashkangjitur krizës politike. Kriza politike ka të bëjë me zgjedhjet parlamentare, është midis opozitës dhe majorancës dhe nuk ka interferuar, artificialisht janë përpjekur të interferojnë çështjen presidenciale. Ka përkuar në kohë, është një koincidencë kushtetuese, por në thelb nuk ka të bëjë me njëra tjetrën. Unë po flisja për Ilir Metën president, që është dhe lajmi ditës, që Partia Socialiste, Edi Rama, që e ka përdiju ngjalat të ati personi për të cilin krijoi shprehjen dhe e mbajti 3 vjet gjallë me blok në dorë, nëse ju kujtohet. Sa prej të cilit zoti Pollo? Jo dhe ai. Keni pasur ju me Berishën vetëm me ngjala me hala në fytyrë? Jo në këto terma, grindje, konflikte, rivalitete, por shpresë. Unë them termat që me blok në dorë tani, vjen keq, gjej një shprehje analoge. Ai tjetri doli tha ky hor hori që ka mohuar. Analoge mos, do të thonë e bëre pyetje gabim, ëh, se ka qenë dhe unë nuk po bëj pyetje gazetar. Unë nuk po bëj pyetje. Jo, ta gjej analoge unë pastaj do mërzitesh prandaj. Unë po gjej kujtimet dhe po i krahasoj ato. Po të rrim të kujtimet, më kujtohet ajo juaja me zotin Berisha. Konflikti ka qenë por personalizimi dhe shifra aty parash. Personalizimi, fyerja personale në këtë mes nuk ka qenë. U ka përdi me ngjalat dhe pastaj përsëri rivaliteti ka mbetur. Dhe po qesh. Dhe përsëri. Më jep të drejtë. Po mirë, pra tani nëse qeshin me ty dhe mendon që t'jepin të drejtë, ke të gjithë drejtën ti je njëri i lumtur. Jo, po qeshin me ty dhe më të drejtë mua. Por tani fillon me interpretimet. Dakor, tani okay, mund të jesh njëri i lumtur me qeshurat tona, po le të mbetemi te argumenti. Domethënë, Edi Rama i jep Ilir Metës postin e presidentit, pikërisht atë që u përpoj gjithkohës ti fuste sërkëmça në koalicion, mbasi i kishin kapërdirë ngjalet që dy, mbas atij konflikti personal me akuza shumë të rënda reciproke, personale dhe familjare të pakëndshme për këdo që përdoret, jemi të qartë në këtë pikë. Dhe tani i propozon postin e presidentit. Nuk është ndonjë gjë që, domethënë, është një mënyrë e zgjedhjes së presidentit, është legale. Nuk ka qenë ndonjë çështje ku opozita detyrimisht lipsej të përfshihej. Unë kam qenë një emision në kanalin Vëlla me tuaj, që është Ore Newsi, o modër me tuaj, dhe ka qenë zonja Arta Dade, ka pata përshtypjen që edhe ajo ishte aspirante. Dhe jo, ka pasur shumë.
Po, unë isha, un isha merta datën tek, jo, përveç tek datës, Hila. Po, po e referohem rastit konkret. Thash që kjo është një çështje kryesisht e majorancës, në një situatë normale që fatkeqësisht ne na mungon, mund të përfshijë edhe opozita, por në fund fundit edhe në Itali, edhe në vend në Greqi, edhe në vende të tjera ku kreu i shtetit del nga parlamenti, në fund fundit është një gjë, është një tagër i shumicës. Ky është rregulli kushtetues. Mund ndodhi që të vijë nga opozita, por është një kontekst tjetër i cili nuk është konteksti ynë. Ajo që unë dëshiroja, të paktën këto i kam thënë, po i kujtoj fare pa dal Ilir, mundësia Ilir Metës dhe ideja që Ilir Meta mund të dëshironte dhe të arrinte të merrte mbështetje për të bërë president, sepse përshtypja ishte që Ilir Meta kishte të tjera ambicie. Megjithatë, kjo është çështje e tij, kur të flasja i le ta sqarojë, ne nuk na kujton. Kam thënë që shpresoj, meqë pritet dalin nga majoranca, shpresoj që të ketë qenë një person i cili të ketë folur kundër kriminalizimit të shtetit, që ka sjell kanë sjellë rilindistët këto 4 vjet, dhe kundër drogës, kanabizimit të vendit. Deri diku Ilir Meta personalisht këto dy kushte që un këto dy personalet Gencz Pollës, kërkesa, kritere, duket si e përmbush sepse ka folur. Por ka përgjegjësinë e madhe që me votat e tij dhe të partisë tij ka bërë të mundur që të kemi një pushtet tillë që vendit i ka shkaktuar këto dy fatkeqësi të mëdha. Okay. Pra le ti the këto janë gjërat. Raporti tani që PS-ja voton pikërisht atë njerëz që donte ta varroste është një shfaqje amorale, besoj për do kemi mundësi për të folur edhe më gjerë për këtë. E lëm fjalën zotit Manja. Zotit Manja, që ishte ky zhvillim, do dhënë që gati ishte, do dhënë, befasush për gjithë, jo vetëm për zotin Pollo dhe për opozitën, po gjithë ju befasuar? Nuk besoj se ka ndoj gjë për të befasuar në fakt. Ilir Meta president, duket që do tjetë presidenti, është një karierë normale, do të që e une një politikani karriere, por ajo që më bën përshtypje mu nga sa tha kolegu Pollo, duket sikur opozita është e mërzitur në fakt që majoranca ka gjetur këtë lloj zgjidhje për çështjen e presidentit. Dhe duket sikur kanë hallin e Partisë Socialiste apo të kësaj majorance se pse u gjet kjo lloj zgjidhje. Por në fakt unë i shoh të mërzitur sepse Ilir Meta ka qenë shpresa e vetme e opozitës, po të shohim gjithë këtë dinamik zhvillime politike në Shqipëri që me protestën e 18 shkurtit edhe deri më sot ku opozita vazhdon të jetë në çadër. Unë këto herë i shoh të qeshur, herë i shoh të mërzitur, por në fakt sot më duket krejtësisht konfuze edhe qëndrimi i liderit të opozitës. Si duket u doqë edhe shpresa e fundit, ndoshta ka patur tjera shpresa, tjera gjëra në kokë. Do dhe, por, zoti Manja, ky vendim është marrë dhe nesër, jo, që rëndi 4, ka një, qarë procedurë këtë? Është sot në bazë dite ka patur një mbledhje të kryesisë Partisë Socialiste. Cile e mbështet? Ka një propozim të aleatit tonë qeverisje për dy kandidatura për nesër në garë për president, është kryetari kuvendit Zoti Meta dhe ministri drejtësisë Zoti Vasili Po i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Vendimi kryesisë Partisë Socialiste pritet t'i bëhet i ditur grupit parlamentar nesër në orën 10. Kështu që është një zhvillim, pastaj në mbas ditës seansa parlamentare. Po referuar kushtetutës vendit, raundi 4 dhe i 5 i zgjedhjes presidentit. Me 71. Zgjidhet me shumicë thjeshtë. Po, 71 vota. Kjo është bërë që por kjo majorancë Ilir Meta që ka dukshëm vota për të zgjedhur presidentin sa e Republikës. Kam përshtypjen edhe shumica kushtetuese për zgjidhjen e presidentit. 84? Me 84 është. Do të jetë. Do të thonë Ilir Meta do jetë presidenti i 10 i Republikës. Po, në gjykimin tim nesër në kuvendin e Shqipërisë do të tekalo dukshëm kuorumi i duhur për zgjedhjen e presidentit. I 10 zoti po. Por mua personalisht që nga me zonë. Është një karrierë normale, çdo politikan karriere do ta synonte postin e presidentit. Aq më tepër që zoti Meta në këto 4 vjet ka qenë kryetari i kuvendit të Shqipërisë që dhe është njëkohësisht akoma dhe me kushtetut ku kryetari i kuvendit i ushtron kompetencat dhe funksionet e presidentit, mungesë presidentit, kështu që edhe në hierarkin kushtetuese. Edhe në hierarkin kushtetuese. Ilir Meta është në një farë kuptimi në rolin që pret edhe të marrë. Okej, okay, zonja Bogdani, analiza për juaj në këtë situatë që zoti Meta
ka shumë gjasa, 99.99% me këto që tha Zoti. Unë tashi posti I presidentit është flas teorikisht, është posti I personit unitetit kombëtar. Në këtë kuadër, këtu flasim që nga ardhja e demokracisë në këto 27 vjet, përveç një rasti të vetëm, që nuk erdhi nga politika, të gjithë të tjerët kanë ardhur nga politika. Mirë po, ky rast që të jetë lideri një partie, sepse ideja është... Këtë qoni që nuk erdhi nga politika? Po, më si u pra, nuk erdhi nga politika. Jo, erdhi? Shqe qanse, shqe qemi njështë. Po, mirë më të shia ishte, dim ku ishte, në pension, bota tjetër në vetë. Në momentin ku zhjot. Në momentin ku zhjot, ashi, a ishte I vetëmi, paka shumë. Kështu që ideja është, okej, ka qënë një, ne vazhdojmë të jemi një tranzicion në super kështu të tezgjatur dhe patologjik, që nuk po dihet kur po mbaro, edhe në një demokraci jashtëzakonisht hibride, por me atë shpresën që, okej, një dit gjëra të bëjë një qikë më mirë dhe të pjekurohet kjo demokracia jonë, që nuk po piqet. Në këtë kuptim, të gjithë tregusit apo indikatorët që përbëjnë përfundimin e tranzicionit dhe shkuarjen ka jo demokracia konsoliduar që përfshihet edhe një president si simboli unitetit kombëtar të vi, avash-avash, duke ju arrit dhe rrasë. Dhe më thënë, në Shqipëri nuk e besu se ka përqenë në herë, do ketë një pavarësi relative, si mund themi, nga politika, se pavarësi totale nga politika ndoshta s'do arrim kur, po për mua kjo është një setback. Është një kthim mbrapa. Do të thonë deri tani I kemi pas përfaqësuesit nga partitë politike. Po jo lider të një partie. Berisha ishte kryetari Partisë Demokratike. Dakor. Okej, ishte 94 kur ishte. Ishte fillimi. Ashtu ishte fillimi dhe gjithçka me fillimin e një ndryshimi të sistemeve. Nga I sistem fare ndryshën një tjetër, deri diku justifikohet. Po tani, mas 27... Po mi pra, dakord, ideja është që ishte numri 2 nuk ishte lideri Partisë Socialiste, por... Bani topi numri 2 Partisë Demokratike. Po nuk ishte liderët pra, këtë po them. Përveç Berishës, që ishte 92-shin, tashi presupozohet që teorikisht neve të konsolidojmë këtë demokraci që kemi këtu, që vazhdojnë tjetë shumë... shumë fragile edhe shumë e bërshë. Do të thimë kjo, zonja Bodak, do të thimë? Për mua kjo është këthim brapa, sepse mendojt e emrojt president, një lider I një partije, dhe jo partije do si do. Është partija me influencën e tret më të fuqishme në Shqipëri, dhe që ka qenë goxha faktor në gjithë, faktor për mjëra për keshë nuk për ju hymë kësaj pune, po ka qenë faktor. Politika trepolare? Në vitet e fundit, ka qenë faktor në politikën shqiptare, kështu që unë nuk e kuptoj se si mund të arrihet ajo simboli I unitetit kombëtar, dhe kjo më bën akoma më shumë atë proponenten edhe I thtaren e presidentit nga populli dhe jo nga presidentit nga populli që nuk e di shpresoj të se kur do arrijet në Shqipëri si gjithë gjërat që këtu po shkojnë shumë keq në vend që shkojnë për mirë dhe jo me këto pazralliqet politike në parlament sa për pyetjen që I bë zotit Pollo për para për mua po t'isha unë vend zotit Meta do ishte I gjë shumë e mirë sepse Qek, kërëministrin e bëri, se mësë kërëministrin e bëri, kërëtarën e parlamentit, po, gjitha, pse jo, është numri një I vëndit, I shtetit, pse jo, pse mësë a këtë datë, këshu që... Po, mund tjetë politikani, po të bëmi logari, zotin e sturi, që zotin Meta me detyre presidenti bje që kam pasur më shumë detyret larta se asë kush tjetën. Jo, zotin Berisha nuk e qenë kërëtar ku vëndë, që gjithë. Kërëtar ku vëndi, kërëministrë dyherë, ministrë jashtëm, sekretar shteti, ministrë ekonomie. Edhe ministrë jashtëm, sa arrumë. Ministrë jashtëm, ministrë, sekretar shteti integrimin ministrë jashtëme, ka qenë në 97. Zotin Nesturi, për ju, si është kësë këtë? Atërë, mendimi ima është që zgjedhja e presidentit e Republikës nëjësë, a është më tepër, Zotit Meta në rrasin konkret, nuk është është një element I cili zgjith krizën politike. Ska lidhje? Jo. Kjo ndimon apo jo, këto është në varësi, do më thënë se si do të rrjedhë ngjarjet më tej, dhe si që kemi parë nuk është për të bënë baste mbi ato që do të zhvillohet. Sepse vetë lojrat e ndryshme të politike, do më thënë, e kam bërë të vështirë dhe të parashikohet se si do të shkojnë. Zgjedhja e presidentit normale që ndikon përse I përket asaj ati aspekti tjetër që vendi mund të shkonte në një krizë institucionale, pra ishet një halk që mund të kishte problematik në vetë, në sensin e
Një derivati krizis. Derivati krizis politike, por që një kosis që transferoj dhe në institucione. Pra kjo shmanget, por nga ana tjetër, përse për këtë vetë krizis politike, është do tjetë gjithmonë në një loj vjushmërie dhe në një loj kompleksitetit cilin ende nuk mund të themi dotë. Përse për këtë aspektit të vendosis Zotit Meta si president, e shikoj dhe në një anë tjetër, që bësës e Partisë Socialiste edhe mund t'i interesoj, mund t'jetë një lëvizje e cila, qofse kemi parasysh zgjedhjet e afërme, vetë mungesa e Zotit Meta përballë si kryetari i LSI-s mund sillte komplikacione tek vetë LSI-a si një figurë qendrore që ishte dhe simboli i saj për të mbledhur vota. Kështu që në këtë aspekt mund tjetë edhe një loj politike e Partisë Socialiste, përveç aspekteve tjera, që të paktën në fuqin, eliminon, në fuqin, apo në prezentimin e vetë për elektoratit, mund tjetë një ndikus e cila mund të zbusi forcen apo prezencen e LSI-s në elektorat, kërshi votuesve të majtë. Edhe diçka tjetër, në këtë aspekt, do më thënë, që duhet parë, që unë nuk e shikoj ende, pavarësisht se ne do të diskutojmë këtë gjë, se çështja e koalicioneve është një çështje e cila në aspektin ligjor duket sikur ka rënë, por që vetë vendosja e Zotit Meta, pavarësisht se parashikon ose i jep shëmbëlltyrën e asaj që si pararendëse një koalicioni midis dy forcave të majta, ende nuk mund të themi një shprehje të plotë dhe të qartë, por kjo duket edhe pak nga kritikat që bëri vetë Zoti Ruçi sot në parlament, ndaj Zotit Meta dhe ndaj Lëvizjes Socialiste në për integrim, lidhur me qëndrimet caktuar kundrejt krizës. Okej, Zoti Bullo, pse për Partinë Demokratike ky është një moment i keq, është një ditë zie, tha Zoti Basha, është një moment që nuk duhet kishe ndodhë dhe Zoti Meta nuk duhet kishe zgjedhur president. Ka një arsye që lidhet me pozicionin aktual të Partisë Demokratike? Jo me Partinë Demokratike, në qoftë se një president i Republikës do zgjidhej në mënyrë që Republikës dhe qytetarëve të saj t'i jepë një figurë dinjitoze, në mënyrë dinjitoze, me një votim dinjitoze, fatkeqësisht për arsyet që unë thash, për arsyet që dhe Zoti Basha me argumentat e tij i shpjegoi, kjo nuk ka ndodhur. Sepse kemi të bëjmë me një marrëveshje kulisash e cila pjesërisht është loj forcash, pjesërisht është tentativë për të hequr njërin nga skakera, nga fusha e shaut, ndoshta është një tentativë për të qenë në një ofiq të mbrojtur dhe të imunizuar. Të gjitha këto nuk të japin përshtypjen se u lëviz për të t'i dhënë një figurë sa më konsensuale dhe sa më të pëlqyeshme nga publiku, po thjesht ishte një makinacion i prapaskenës politike. Është për të ardhur keq që pa aftësinë e arritjes pazarit që me raundin e parë, të dytë apo të tretë, u përpoqën ta shesin si një kohë që i është dhënë opozitës, gjë që opozita asa ka kërkuar, dhe edhe po t'i afroj, dhe edhe po t'i afroj, nuk ishte pse t'a pranonte, sepse nuk ishte prioritare. Jo, nëse do zgjidhej kriza politike, opozita do ishte në kuvend. Nëse kriza politike, e cila është mund t'ishte kuvend, po mund mos jetë si kandidatur. E cila është kaktuar nga rezikimi serios i zgjedhjeve parlamentare, do ishte zgjidhur, opozita mund të ishte në kuvënd, mund të voton të kundra, mund të abstenon të, mund të pareqiste një kandidat tjetër, mund të bënd, dhe janë shumë mundësira a priori. Të gjitha këto janë koti të diskutojmë, sepse ne kemi një problem shumë serios dhe një krizë shumë të rëndë, se sa vështirësia midis Edi Ramës dhe Ilir Medës për të bërë pazarin e radhës, për të zgjedhur kreun e shtetit që mori këtë formë që mori, dhe që nuk është një lajmë i mirë, natyrisht që ofiqi i prezidentit duk vetë, po pa tjetër, pra po flasim kush u zgjodh, si u zgjodh, dhe pse u zgjodh. Në fakt, Zoti Berisha gjithmonë thot që Meta dhe Partia Demokratike ka vlerësuar Zoti Meta. Zoti Manja thot do të zgjedhim nesër, qikojmë se që do bëjmë. Ne flasim për që kemi dëgjuar. Kemi dëgjuar
kemi dëgjuar grupin e kryesina, grupin e PS-n, kemi dëgjuar që thonë do votojnë për Ilir Metën. LSI-ja ka thënë propozuar dy kandidatura. Jo, në rasti konkret zoti i po. Kjo është ajo që kam dëgjuar unë nga media, po tani dëgjova zoti Manja që flet nga brenda. Zgjedhja e zotit Meta si president, për ju është diçka, domethënë që është një zgjedhje domethënë dhe ju bën indiferent se kë kanë zgjedhur është punë e tyre, apo është një element tjetër i cili mund të shfrytëzohet në një farmase, po ti kthehemi si mënyrë për zgjidhjen e krizës. Po nuk ka të bëjë me krizën, pra unë këtë po shpjegoj. Vendosje një presidenti të ri. Duke marr parasysh edhe staturën e zotit Meta. Natyrisht që atje të flasim realisht. Po të kishin zgjedhur Sajmir Tahirin, do ishte një provokim i madh edhe për opozitën dhe Partinë Demokratike. Për shkak se për atë dyshoa dhe mendohet që është provuar, që është lidhur personalisht me bandat, me lloj-lloj kriminalësh, përgjegjës dhe kujdestari i parë i ashashizimit, jo kujdestari i madh, jo shefi. E gjitha këto. Ilir Meta ka ruajtur një profil më të balancuar, ka qenë kritik, ka shprehur 2-3 herë atë që opozita e thoshte 3 herë në ditë, kanabizimi i vendit në vitin 2016, kriminalizimi i shtetit. Pa duke filluar nga 2014. Nuk është më është më pranueshëm. Gjykoj secili, un i referohem fakteve. Por un po e bëj këtë diferencim se do ishte jo fair po të mos e bëja. Por edhe pse un e them këtë, nuk besoj që kemi ndonjë zgjidhje prezidenciale që lumturon publikun shqiptar për 101 arsye. Në radhë parë për marrëdhëniet që kanë patur dy personat që kanë marrë këtë vendim dhe për sfondin që mund të ketë një gjë e tillë. Megjithatë, çështja prezidenciale le të mbyllet se të mbyllet nesër ose pasnesër dhe t'i kthehemi problemeve shumë më serioze që ka Shqipëria. Do sugjeroja unë me përunësim për kacë. Publicitet. Faleminderit, kthehemi në studio, siç e thash në fillim të emisionit. Nga viti 1990 deri më sot në Shqipëri ka ndodhur disa ngjarje që kanë destabilizuar vendin. Po ndjekim një seri që un kam përgatitur lidhur me këtë dhe mendimi im për gjitha këto ngjarje, e lidhur edhe me krizën aktuale. Trim politikan mos e çoni vendin në destabilitet. Nga Roland Qafoku. E kush e mendonte në vitin 1990 dhe në vitin 1991, teksa gulçonim nga thirrjet e duam Shqipërinë si gjithë Europa, se do kalonim ca humnera dhe do bëheshim më keq se sa kur ishim shumë keq. Kush e mendoj se futja e 5.000 shqiptarve në ambasadat e huaja në atë dy korrik 1990 ishte asgjë për para detit Adriatik dhe Jon që u bën male me njerëz, teksa u qepeshin anijeve apo malit Gramoz që u bë det me njerëz që ikën nga Shqipëria drejt Perëndimit. Kush e mendoj se histeria kolektive e vitit 1991 do shkatron të gjithë shka që ishte mbi tokë, uzina, fabrika, e deri makazina e furra buke për të kaluar edhe imaginatën e grabitësve dhe shkatëruesve më të mëdhenj, duke sjell dhe uri masive. E kush e mendon dhe se protesta e nisur aq normalisht më 2 prill 1991 në Shkodër do shkakton dhe 4 të vrarë dhe 60 të plagonsur. E kush e mendoj se viti 1996 do bëjë në një pikë vlimi teksa zgjedhjet u vodhën, opozita u ra në shesh dhe nga demokraci, vendi u shndrua në autokraci. E kush e mendoj se në mars të vitit 1997, vetëm 7 vjet nga ndërrimi i sistemit komunist, shteti shqiptar do thërmohej si një pirë gërëre dhe turmat e njerëzve do vidhnin, grabisnin dhe rrëmbenin gjithçka në një luft pas një pal dhe kjo solli 3.000 të vrarë dhe 10.000 të plagosur. E kush e mendoj se më tre korrik 1997, pretendenti i fronit mbretëror, i veshur ushtarak dhe i armatosur, duke drejtuar me një turm prej 200 vetësh, do të sulmonte me armë dhe zjarr Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të kundërshtuar rezultatet e referendumit. E kush e mendoj se më 14 shtator të vitit 1998, 2 ditë pas vrasjes së deputetit të Partisë Demokratike, Azem Hajdari,
turmat e shqiptarve do sulmonin të gjitha institucionet shtetërore në Tiranë dhe do t'i shkatronin duke i vënë në fund flakën. E kusha mendonte se në vitin 2001, seria e protestave të opozitës sa asaj kohe do krijonte tensionin e radhës në vend duke përdorur dhe bombat Molotov, duke sulmuar kryeministrin e duke sulmuar me armë dhe komisariatet. E kusha mendonte se më 21 janar 2011 protesta e opozitës do ishte edhe unshme, duke sulmuar policin dhe kusha mendonte se garda do vriste 4 protestues në bulevard. E kusha mendonte se opozita asaj kohe pas zgjedhjeve lokale të majit 1991 do sulmonte KQZ-n me deputet që hidheshin në kokë policëve duke i marrë të keqen Selam Usaj dhe Vojo Kushit. E kusha mendonte se po kjo opozitë do bllokonte rrugët me turma protestuesish dhe me goma makinash që u kishin vënë flakën. E kusha mendonte se nga viti 1990 deri më sot, janë vrarë me armë 7.000 shqiptarë si kur Shqipëria të kishte qenë në një luftë. Mjafton vetëm kjo retrospektiv në këtë situatë nder politike për të thënë politikanëve mjaft me kokëfortësi, mosbesim dhe thirrje për një destabilitet të ri. Shqiptarët nuk kanë më reks për shkatrime, për plasi dhe konflikte, siç kanë bërë në këto 27 vjet. Për hir të popullit ulni armët tuaja të mallkuara që i keni përdorur në këto 27 vjet. Shqiptarët dhe Shqipëria janë më të rëndësishëm se ju. Faleminderit, zoti Pollo, e fillove komentin vetë. Si një politikan nga më të vjetit në Shqipëri, të quaj 27 vjeçar, të këtë 27 vjeçar. Po thuj se të gjitha aqja, në, me përjashtim jo, satërive dhe zotit Manja. Edi Rama është politikan i ri. Edi Rama ka qenë aktiv. Si politikan. Po që në vjetë është politikan i ri. Se ka marrë një pauza i për të bërë gjëra caktuara në Paris edhe erdhi prapë të një numëroja. Nuk e zini pauzën. Zoti Pollo, si një politikan i vjetë që keni qenë aktor politik në këtë 27 vjetë, a keni frikë, a keni merak që kjo situatë, kjo krizë politike që me zi u pranua që edhe të artikuloj krizë politike, në këto momente mund tjetë në pikë nevlimit dhe Shqipëria mund të kalonë në disabilitet dhe të përsëris të njëta gjere që unë i kësha... Druaj shumë që kjo mund ndodhi, shpresoj që të mos ndodhi, do përpiqemi që të evitohet dhe të shkohet drejt një zive politike, po si dhe në tango, si dhe në valet e tjera, kjo nuk varet vetëm nga një aktor, apo nga një lojtar. Thirrje destabilitet, mosbindje civile, më saktë, kanë ardhur nga Partia Demokratike? Po patjetër, gjithmonë nga, mos e prisni që qeveria dali dhe të apeloj për mosbindje civile. Nuk parandodh. Në rastin konkret, kemi opozitën e cila, mendoj, është në drejtën e vetë, jo vetëm për të dyshtuar, por edhe për të provuar dyshimet e veta, që me ato që ka ndodhur këto 4 vjet nga kjo qeveri dhe, sidomos nga ky kryeministër, që është në tërsi i përfshirë, në pjesën tjetër ka një lloj kujdestarie generale, ka ndodhur fenomene që ju keni marrë me historinë e Shqipërisë nga 1912 e këtej, nuk ka ndodhur këto 105 vjetë. 105 vjetë fix. 105 vjetë. Nuk ka ndodhur një gjithmonë ka patur në mënyrë marginale kontakte midis botës së erët nën botës edhe klasës politike. Por kanë qenë marginale, dhe ato të palavdrushme, po marginale dhe të menaxhueshme. Po një pleksi e tillë kaq qendrore deri në strumbull, domethënë strumbullarin njerëz me tjetrën të piqen, kjo fatkeqësisht ka ndodhur këtë legjislaturë. Dhe pra, sot tani mos e bëjmë tani. Po pra, thashun që po thashun nëse dëgjuat se çfarë thash. Dëgjova shumë mirë tani. Thashë kanë qenë marginale. Kanë qenë marginale dhe problematike për aq sa ishin dhe të menaxhueshme. Kjo është ajo që un thash. Në 96 kur vodhën zgjedhjet nuk ishin të fshehta, nuk ishin të padukshme, nuk ishin. Zotrin, ndoshta nuk e shpjegova mirë. Un them njerëz të njohur, eksponent krimit të organizuar, të cilët gërshetohen me politikanët dhe arrin që të marrin ofice publike duke filluar nga kuvendi te pushteti vendor në këtë masë absolutisht për herë të parë. Ore për herë të parë u detyruan bëm ligj të veçantë, erdhën dy burra nga Evropa që i mbushën mendjen e Tiranës. Kaluan 27 vjet zoti Pollo. Ore kanë kaluar 100 e ca vjet për atë punë.
Po tani ndodhi kjo, nuk ka qenë përpara, mos na tregoj çuditëra tani. Nëse parlamenti kur keni pasur majorancë kanë qenë kështu, duhet të pastë. Por probleme lloj-lloj ka patur, po ajo që po them unë, mos na habisni. Po keni nxjerrë armët mes parlamentit dhe ju keni nxjerrë. Ore ka qenë një deputet që shtiu me një deputet tjetër dhe era në burg për atë. Por persona që kanë qenë dënuar për vrasje, prostitucion, droge njërën tjetrës... Dhe partia demokratike s'ka pasur njërë. Unë nuk diti kemi patur në këtë mas. O, tani, vje keq tani, kjo është i diçka... Këtu kemi qenë një, si s'keni po... Por e këtu, pikrish se kemi qenë këtu po flasim. Dhe kemi bërë ligj, sepse kishim situata normale. Po ta këshim patur 10 vjetë për para, apo 20 vjetë për para, do kështë e dalë atere problemin. Mos një parti tjetra do e ngrinte. Nuk e kanë ngritur, ars partia socialiste e 8 viteve në opozit, 2005-2013, atë shqetësim madhë që në vitin 2013 e këtej e ngriti partia demokratike, që qoj në një bandit që rao një deputet, që qoj në një dërgat të parlamente europian, që qoj një marveshi që e firmosa unë ishte para Krishtlindjeve, që qoj në të muaj... Rinin bodegardë të muaj, rinin deputetet o zëtë polo? Që qoj... Se di, tani, që di që apo fletë do me thënë që... Se bënda një sigur... Por e unë s'kuptoj që pëthu ati që tani që këta ka shumë bandit në përbashkira nga Laçi, nga Kavaja, njërën tjetërën, në gjithë handej, i soli Edi Rama me firmë, dhe thua që kanë qenë këto 105 vjetë vetëm, po habitem që për e thua, me gjithë më po habitem. Zbesoj që olë që manja më më profesorisi këtë gjithu ati. Jo, jo, në qëfë se ti këqohen që ato majoranë se kur keni pasu, keni qënë ari pasër, do me hëllë? Ari pasër nuk e di, po ka shumë bandit s'ka pas as Fatos Nano, as Ali Berisha dhe as një majoranë tjetër. Po, zëti... Në faktun, nuk kam që a flasë më tëj për sa kronika. Nësi i referohemi historisët demokracisë të vendi në 27 vite, më mirë se sa fletë kronika që ju kishit përgatitur, unë nuk kam qëtoj më tëj për. Pse? Meri dhe analizoj një për një adonjarje që kanë nodhur ndër vite. Në asë një rast, në asë një rast, nuk është protagoniste partia socialiste. Po me 21 janarin është, po me 21 janar, me 21 janar, qeveria vrau 4 qytetarë pa fajshë, pa qytër. Dhe kur dëgjoj zotin Polo, që fletë për majorancën tonë, për kryeministrin Rama, me gjitha to epitete që thotë zotin Polo, mua me thënë të drejtën të kësa po e dëgjoja, më shkonde mendja të vrasit e 21 janarit, dhe nuk këthejet pak nga vetja dhe ti bëjt pytjen vetës, ore si ka mundësi që unë po merëm me Edi Ramën kur kryeministri ati ka vra 4 qytetarët pa fajshëm. Kalion 4 familje, sot me jetima. E para. Pra Edi Ramën ka vra 100 veta me ashashin dërta një. Të lutëm, të lutëm. E dyta, është për të ardhur kesh që opozita e vendit tim, zbatimin e kushtetutës vendit, e quam pazar politik. Pse? Kur dje që kushtetuta ka parashikuar zgjidhje për të gjitha situatat apo krizat politike që mund ndodhin në një shtet demokratik. Dhe prandaj, sot jemi në këtë situat, sepse refuzohet mënyrë permanente të zbatohet kushtetuta e vendit. Të zgjedhësh presidentin e vendit në rrugë kushtetuese, në parlament, në një republikë parlamentare, dhe të quatë pazar politik i radhës mes Ramës dhe Metës, këtë unë nuk do t'ja lejoja vetës t'a thoshë. Së dyti, rezultati i 2013-ës, pas kaq vitesh, e dikton dhe t'kishim një president nga e majta. Mos haroni, unë nuk e di, në mos nga bojë presidenti... Vetëm një president ka qenë i partijë socialiste... Nuk e di presidenti i radhës që do zgjidhët, ndoshta nesër Isati është në radhë, por vetëm një president ka zgjedhur e majta, në falë lutëm. Vetëm Recep Mejdani. Dhe është kretë normale, është kretë normale, është kretë normale, edhe Bamiri që 2013, rezultati 2013, dhe partia demokratike propozohet, Bamir Topi ishte partijë socialiste. Nuk karësi se kështu ato njerëzit që zbadojnë kushtetutën e vendit, ose bëjnë garantin e kushtetutës, ata i quajnë, i hedhin në borin e palës tjetër. Ka ndodhë, kjo dhe nuk është qudi kjo për opozitën e sotë. Nuk votoj për Edi Ramën. Po tani, të vim pak më të kronika. Edhe dalin i që nga reshti i partijës. A rizikohet destabiliteti i vendit. Absolutisht, nëse respektohet kushtetuta e vendit, nuk mundet dhe s'ka se si të rizikohet stabiliteti i vendit. Sepse garancit që ofron kushtetuta, e marin në mbrojtje stabilitetin e vendit.
çfarë teorike? Jo, s'është teorike. Nuk është teorike. Ose asnjë shtetuta ka qenë në 1 janar. Shikoni, çfarë është sot protesta 70 ditore në çadër e opozitës? Për të shpjeguar vetin. Thjesht, jo, ajo dihet. Që është qëllimi primar, ato takëm, ato nuk ka nevojë se ajo shifë shkruaj ndrit dillit, po një tentativë për të synuar ndoshta një krizë politike artificiale duke lënë vendin pa institucione kushtetuese. Pra, këta siç duket pas këndash që të mos zgjedhim dhe presidentin e Republikës. Po pse pra, ju keni të mos bëjmë zgjedhje, fal. Të mos bëjmë zgjedhje, të mos bëjmë zgjedhje një herë 4 vjet. Të mos zgjedhim presidentin e Republikës e kështu me radhë. E pse? Sepse u është mbushur mendja një partie politike në Shqipëri, që për fat keq është opozita e vendit, dhe askush nuk ndjehet komod ta ketë opozitën e vendit atje ku është sot, më kupton? E pse? Sepse refuzojmë të shkojmë para qytetarëve shqiptar me një ofertë konkrete për zgjedhjet lira e ndeshme me 18 qershor. Për të cilat? E keni kafshuar buzën kur kujtoni që të njëjtin gjë keni bërë ju kur ishte opozitë? Por jo për të mos marrë pjesë në zgjedhje. Ne kemi kërkuar të lexohet, ne kemi kërkuar të lexohet, të lexohet vota e qytetarëve shqiptar pasi kishin ndodhur zgjedhjet e vitit. Në 96 me një qëllim të caktuar. Tash 96 u hodhën ato reflektuar 99% për të reflektuar për të reflektuar ulsti i rrezikut apo jo socialist zgjedhor. Ndërsa sot opozita në gjithë botën opozita të kërkojnë të shkojnë në zgjedhje, mundësisht dhe të parakoshme. Këtu te ne në fakt kemi një opozit që nuk do shkë zgjedhje, por nuk të thot dhe kohën se kur i do zgjedhjet. Sepse me kërkesat, po të shihni një kërkesat që ka bërë sot opozita, lideri opozitës nga ligjërimi politik që mban atje me studentët dhe militantët e Partisë Demokratike në Çadër, ka kërkesa që unë në thelbe kam thënë edhe dje me një studio tjetër që rikthimit e kompromisi 21 dhe 22 gorikut me qëllim zhbërjen e reformës drejtësi. E ka thonë hapur Pardje. Ne kërkojmë të kthehemi në kompromisin e konsensusin e 21 korikut dhe 7 ligjët që janë miratuar mrapa pa konsensusin e opozitës, por në fakt me numrin e durë të votave që parashikon kushtetuta, thotë t'i shbëjmë edhe i herë dhe t'a fillojmë nga e para. Dhe reforma në sistemin e drejtësisë, që është kushti kryesor që Shqipëria të qelë bisedimet me Bashkimin Evropian, shkojnë kalendrat greke. Ja, kjo është ajo që kërkon opozita. Tani, unë nuk e, me thonë drejton, më vjen kesh që, sepse çështjet e zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme, pikpamja ime është që adreson vetëm rrugë institucionale dhe ligjore, dhe kurse si me ato kërkesa, edhe opozita e di, edhe kryetari opozitës e di që ato kërkesa nuk garantojnë zgjedhjet e lira dhe të ndeshme. Zgjedhjet e lira dhe të ndeshme i garantojnë zgjidhjet e dura institucionale dhe ligjore. Se nuk keni frikë që mund kaloj Shqipërin dhe stabilitet? Po sepse shqiptarët e kanë maturit... Kushtetut ka qënë dhe në 4.7. Shqiptarët e 2017-ës, falë, realiteti i 2017-ës nuk është realiteti i 97-ës, kur dhja që shqiptarët kishin humor... Me thonë drejden si gazetar, nuk më shkonde kur mene që njëse janar të ndodhe e që ndodhe. Në 97-ën shqiptarët kishin humor... Që të sulmosh policia me dhunë, më pasë të vritëshin 4... Kishin humor gjakun dhe djersën e disa viteve emigracion, ndërsa Shqipëria e vitit 2017, është Shqipëria vend antarë i NATO-s, dhe është Shqipëria vend kandidat për të filluar bisedimet me Bashkimin Evropian. Dhe e dyta, nuk besoj se shqiptarët mundet të sakrifikohen si popull, si kom dhe si shtet për interesa dhe agenda tërsisht personale të një grupit saktuar njerëzish që në gjykimin tim kanë marrë peng Partinë Demokratike, partia që lindi si aspirat dhe shprese e lirin shqiptarë. Nuk është... Themi tani, Edi Rama ka marrë peng Partinë Socialiste, ishi votuar. Ai vetëm gara nuk ka bërë, Partinë Demokratike djetë që ja ka marrë. Ani, po qani halin e atyre brënda... O shqoshtje e Partinë Demokratike ajo dhe nuk ka... Shletë fare ullë si për atë punë, ja barë. Zonjë, nuk kam na jo... Nërsa sa për dekriminalizimin... Unë me Zotin Polo bashkohëm... Ka dekriminalizimin, ka i qështje të rëndësishme. Me Zotin Polo bashkohëm në një pik... Që s'ka pas për para. Që, po, e bëm një liqë për dekriminalizimin i cili është në fuqi. Që rëndësi ka
ligjvënësi shqiptar, politika shqiptare, erdhi në konkluzionin që po duhet një ligj për dekriminalizimin. Po pse kështu? Tani që ligji për dekriminalizimin ka filluar të jap efektet e tija, me ngritjen e institucioneve. Dhe që por çuditërisht Partia Demokratike e ka harruar si ka. Po ju vet keni frikë të Partisë Socialiste? Jo, absolutisht fare. Ne nuk kemi frikë nga zbatimi i ligjit. Ligji fal. E di se është çështja e ligjit. Do bajmë parë ato. Di se është çështja e ligjit. Jo fare këto, mëse nuk e kam. Do bëhet me radhë. Se li se ai është bërë për PD apo për PS, nuk është vetëm për PD. Po mirë, do kan këto parë. Kushdo që ka frikë nga zbatimi i ligjit, zbatimi ligj, një ligj është i barabartë për gjithë. Si prokuror, të një mirun, po. Tani që ligji është fuqi dhe ka filluar të prodhoj efektet e veta, Partia Demokratike e ka abandonuar ligjin e dekriminalizimit. Dhe që unë nuk dua të flas më për ligjin e dekriminalizimit, po konkretisht. Zoti Pollo ka kryesuar një komision të posaçëm hetimor parlamentar. Me sekretar Ulsi Manjën. Me sekretar Ulsi Manjën dhe kryetar kolegun që kam përbash. Po se një qenë e komision? Dhe që fokusi dhe objekti këtij komisioni ka qenë evidentimi i rekrutimeve në administratën publike 2013 shtator 2015 të personave me rekorde kriminale. Vetëm thot tani zoti Pollo, po thot shqiptarve, fal lutem. Faleminderit tani do mfalesh. A ka prodhuar raport ai komision dhe a është miratuar në kuvendin e Shqipërisë një produkt parlamentar raporti komisionit hetimor. Faleminderit zoti sekretar. Dhe fakti është ky. Sot unë nuk e di vetëm që se zoti Pollo e ka quar në kuvend atë raportin dhe është lexuar ndaj ditë që s'kam qenë në parlament, po produkt nuk ka. Dhe kjo tregon seriozitetin e kauzës së opozitës për dekriminalizimin. E kërkoi komisioni. E ngriti. Se thamë ngriti topin. Dhe e zgjodhëm dhe kryetar dhe unë sekretar me idenë që e kishte seriozisht opozita. Dhe kemi bashkëpunuar fort. Por bashkëpunuar fort mirë. Po kur ai do të produkti, po produkti ka marrë mollë. Ai qenë Musa Ulqinin në kryetar, po ky ishte formullari socialist. Sot nuk ka një raport. Në vazhdim e shumë komisioneve nuk ka një raport. Ne kemi produkt. Që themi se do të bëjmë çik humor, po çështja është serioze dhe duhet trajtuar seriozisht. Gjë çështja është serioze. Jo çdo gjë që diskutojmë. Kjo çështje është shumë serioze, duhet trajtuar seriozisht. Ligji i dekriminalizimit nuk është si ligjet e akise europiane që merren hap pas hapi, vit pas viti, katërvjeçar mbas katërvjeçari dhe janë një punë shumë e madhe që Shqipëria duhet ta bëjë tani dhe në vitet e vijim. Ligji dekriminalizimit u bë sepse në grupin socialist të zgjedhur në vitin 2013 rezultonin afro 19 deri 21 persona ish burgaxhinj të dënuar dhe me probleme penale. Kjo ishte drama, ky ishte problemi i madh. Kemi parë që i sillte të policia që, me pranga, i merë dilni para komisionit mandate dhe karrige dishin bosh, u zëvëncuan, të lutëm tani, aplaz edhe unë, se më kedhe kretar, tani sekretar në komisionit që ti. Respektoje kretar në komisionit tani, të lutëm, se folet dhe gjova, apë zdo më lësht flas tani. Unë do të respektoja, përfish nëse do kësha arritë... Pa tjetë do flasës, po këtu nuk e kretarë, këtu je... Jo, po flisim për komisionin, se nuk jemi kretarë apo sekretarë, po ne kemi patur i mardhënjet mirë, mardhënjet mirë bashkëpunimi në komisionin e dimorë, dhe është po flasë seriosisht. Se nuk kemi raport. Po pra, po nisa ta them dhe gjoni dhe fund e fjalisë, jo vetëm gjysmën e partë, lutëm. Problemi është serios. Ju thoni që ka qenë dhe përpara. Unë e kundërshtoj fuqimisht të tezën që ka qenë përpara. Problemet mund të jenë, por kanë qenë marginale. Ndërkohë që në legjislaturën që filloi në vitin 2013, nga grupi socialist ne patëm problemin që unë thash. Dhe opozita e kapi dhe ngriti këtë problem me forcë, u bë një çështje ndërkombëtare. Ishte bojkoti i kritikuar i opozitës që solli marrëveshjen e para Krishtlindjes, që unë e firmosa bashkë me kolegët e mazhorancës. E negociuar për fat keq, për fat mirë nga europarlamentarët, rezistoi Edi Rama 9 muaj dhe presioni amerikan kam përshtypjen e detyroi që ta miratonte ligjin. Megjithatë, ndërkohë kishte ndodhur fushata e 2015-s. Amerika dhe Evropa i lanë hallat e tyre globale dhe i bënin thirrje për ditë Edi Ramos mos kandido filanin në Kavaj. Mos kandido filanin aty. Vetëm juve nuk të shkon kjo që i lanë hallat globale më me shkon. Mazo të parë. Leta kujtoj, ore meri me hallë të vëndit, se hallë të globali i zhjith Amerika me Evropën. Shkoj, që të ma thoshtë njëri që këte e tha Gens Polo, gjanë botë se besoja. Gjanë hallët më rëti, ja kupton apo jo? Shkoj, sa e rëndë shkoj, kupton arin, të një ditë që ne bëjmë sikur i jemi ne që në botës.
Lan pra lan, lan, sa ju jeni dhe i penës e kuptoni dhe ironin. Ore, la, Bruxelli dhe Washingtoni dhe i bëni thirje, meroni me halët tona, se ata i lan i zidhin pra palët e tyre, aj sa mundet. Dhe i bëni thirje, kryetarit Parti Socialiste mos kandido X-in këtu dhe Y-in atje, ulsi manja kujton. Dhe i prap nuk pytet e prap ata vuri dhe ata i morën votat si i morën. Tani të kthehemi te komisioni. Ne si antarë të opozitës në komisionin e ditëmor identifikuam në postet të mesme dhe të larta të administratës 100 zyrtar të emëruar nga rilindistët me të kaluar penale, të dënuar për krime të ndryshme. Dhe kërkuam nga kartoteka e Ministrisë Brendshme dhe nga regjistri i të dënuarve penal në Ministri të Drejtësisë, kërkuam të dhënë zyrtare. Nuk erdhi përgjigje as nga Ministria e Drejtësisë në afat, e shtym dy herë. Kjo është arsyeja, domethënë. Afatin dhe nuk erdhi dhe u mbyll komisioni, nuk u zgjat me mandati, ne nuk morëm përgjigje zyrtare për t'i ballafaquar. Ne si parti me të dhënat tona, rrugë operative, kishim fakte, kishim letra siç dolën ato për dokën e njërin tjetrës. Nga dhënat për këto 100 që tonë. Nga burimet ndryshme. Nga burimet paligjshme. Shiko, ato janë burime operative, janë 100 persona. Parti politike nuk është agjenci zbulimi Shqipërinë. Shiko, kur ndodhe incidenti me atë deputet në Lezhës që goditi Genti Strazimirin, Partia Demokratike nëzori kartelen penalet ati dhe diku e gjeti, unë nuk e di dhe bëri mirë se përse sigurit transparent, se përse qeveria e fshita atë. Tani, ti e di shumë mirë se përse dështu e komisar. Të lutem tani, të lutem, 100 persona ne i gjetëm, se si i gjetëm tani nuk e tregojnë burimin, se rregull gazetarie, ju a thot qafoku më qofse nuk e dëgjon prej meje. Por nëse i ke qenë prokurori, dakord jam. Ju po nuk ishte, ata nuk ishin për tu, nuk ishin për ndjeje penale. Ata ishin, ata nuk kishin pse të binin burg prap. Ata nuk mund të ishin drejtor të përgjithshëm. Ata nuk mund të ishin ndalimit të ushtrimit funksionit mbas ligjit të dekriminalizimit, kjo që ata shkruajnë me ti, po nuk ndiqen penalisht. Jo, por ashtu të arrinim, që të arrinim këtu, ne nuk mund niseshi me të dhënat tonë operative. Ora ja shkaktuar sot mund të ishte edhe pasakta. O zoti, un po them se ke qenë sekretari komisionit. Okej, se dolëm nga tema. Kaluam, refuzoi përgjigje. E kaluam temën zoti. Zoti Pollo. Pra, kriminalizimi është një problem i madh që rrezikon zgjedhjet parlamentare. Me këtë kryeministër, me banditët që po i nxjerr një nga burgu, me parat e kanabisit që la dhe OSB-ja punët e OSB-s dhe u morë me 2 miliardë që do mblej, është një gjë serioze që ne mund qeshim këtu në këtë mizanskenën tonë. Por që është një shqetësim i madh demokratik për çdo qytetar me ndërgjegje. Kjo është problemi politikës. Okej, zojmë për ju. Për mua çfarë? Problemi politikës do më thonë që gjithmonë, se arë nga njëra partë, sepse është folur më përpara, që për ligjin, për regjin imunitetit deputetëve, u anatomua, do më tha që do jetë zgjidhje këtyre problemeve. U folë për regjin e këtyre imunitetit për prokurorët, për gjyqtarët, edhe ajo do jetë një zgjidhje. Bëhet dekriminalizimi, nuk ka në i produkt, të një qa pritet, do më thëmë, bëhet i gjoj më e madhe akoma, me ndërryre më të madhe, sepse politika shqiptare nuk... Politika shqiptare ka politikanë caktuar, për jo politika gjithë nuk ndu i kanë përgjegjësit e njëjta si qeveria dhe opozita, edhe sot edhe dje, e par dje. Tani, në rastet konkrete, për shumë dy rrët e para, ishin gjatë majorancës Partisë Demokratike. Për rastin konkrete, do më thëmë, për dekriminalizimi, që realisht duhet kishë një produkt, aq më tepër që ju e thatë, studo më dhe që nuk pati produkt, është në të keshë të vetë politikës që faktikisht, po në një farë mënyre, do më thonë, bët stre e gjithë tyre problematikëve cilat mbivendosë njëra si për tjetërës, dhe ja ku jemi tani në emi situatë cilin po diskutojmë, ju po diskutoni për çështjet e komisionit, por realisht problemi kërësor është ajo loj frike, deri sa përmëndë fjallat disabilitet, tu është një kazus i cili prek gjdo shqiptar, vetë vete, dhe që drejtimin e ka pikërisht e politika, sepse janë ata aktorë që mund të zgjidhin, ose mund të qënë mund drejtë të muave. Plator, ti si e prashikon, është reziku real që Shqipëria të kalojnë disabilitet? Mjafton të përmëndet në deklarata, fjalla... Që është përmëndu realisht? Fjalla destabilizim, është gjë e cila normali që prek çdo sensor të ndryshëm në shoqëri. I kujtë është faj? Por në ratë parë është ke politika. Pra ndaj kjo është një problem i cili duhet... Jo flasë, i majorancë apo i opozitës?
nuk ka rëndësi në këtë gjë, janë dy qe, janë dy qe për mua. Majorancë. Shiko, po ti marrim, po ti marrim zoti, zoti Unja. Zoti jashtë jetës parlamentare institucionale ti majorancë, ti vet personalisht është shumë i mirë, po majoranca nuk fal lutem, nuk ka ende, po themi se fal një sekond. Ata që kanë dënuar ti që kanë bajë në majorancë, po vllai dashur, po problemi ku është? Tani opozita, opozita prokuror. Opozita ka qenë prokuror. Ora fal, po i bëj pyetje zotit Polo. Ka futur burgi ka koleg. Ora, ç'a problemi kishte? Pse nuk vjen ta votoj vetingun majorancë? Kjo opozita. Falë lutem tani. Pa tjetër për do vim, kur që do votojmë bashkë, jam me i herë, sa për t'i Rama kryeministër edhe të formohet qeveria teknike, ditën tjetër, ose po atë ditë në shta? Problemi është që nëse do i rini... Bëjë da diskutojmë këtë gjithë, se ka vlerë... Këti kali, Zoti Polo, djeni që... Jeni të humbur. Jo, jeni të humbur. Ne jemi deklaruar qartë për këto gjëra. Pranojmë çdo lloj zgjidhje brenda kushtetutës vendi. Okej. E Lopeshej është e Rama. Pjesa tjetër është 18, nuk lëviz dash. Faleminderit. Zemi Bogdani kërkoi ndjesë se politikanët e marrin fjalën edhe pa ju edhe nuk respektojnë as barazinë gjinore. Po, ju prandaj po luftoni. Që nuk e kemi në këtë panel. Që nuk e kemi fatkeqësisht minorancën gjinore. Po, zoj, si erdhëm në këtë situatë? Si e shikoni? Dhe ajo që bëm gjithmonë përshtypje, patjetër ne duhet të thrasim dikë nga jashtë. Do të thonë ta zgjidhë ai dhe këtë herë dështuam me sukses edhe me atë. Jo, më jo ilshoj Edi Rama ato që thoshte nuk ilshoj, dështuam me sukses. Unë do të them që u arrit zgjidhja. Do të thonë se ne na pret goja për këtë shtëpi. Gjithmonë ka fajin ai tjetri. Jo, e para herë që ne shqiptarët e kemi që gjithmonë na ka fajin vota, por neve jo. Këtë e kemi. Edhe dalim që ke fqinjë një tjerë që gjithë ose serbi, jo greku, gjithë. Ke parasysh vetëm ne jemi viktimat, ne jemi ato dhe nuk asnjëherë si kërkojmë problemin ke vetja. Edhe që të analizojmë çik që kjo gjëja që na erdhi, pse erdhi? Erdhi radh parë se kshu jemi. Kemi probleme të mëdha me veten. Por me këtë situatën që erdhi, unë me thënë drejtën e kam thënë gjithmonë, ti e di shumë mirë, kam bërë analiza dhe ka ato librat e mi kur kam qenë andej, analiza të paanshme, duke u përpjekur të jem scholar në ato që shkruaja, që politikanët, klasa politike shqiptare, ka 27 vjet që tregon një mungesë kronike e parat papërgjeshmërisë, e dytat egoizmi dhe një të konfliktualitetit. Të treja këto gjëra erdhën dhe ke kjo që vim tani. Dhe kush është tjetër gjë? Është ajo që mua më bën përshtypje që këto liderat ton, mirë politikanët, po liderat, si nuk shqetësojnë i qikë për shumë që qa legësie do lejon, do me thonë do baroj si lider, nuk i shqetson, mua për shkakun do më shqetsonte, po isha si lider. Nuk e kupton sepse libri i historisë nesër kur shkruhet, çfarë do shkruaj për mua? Do të thon për këto asnjëri ose do shkruajnë fare ose do shkruajnë vetëm gjëra negative. Për gjithë ato. Të kërkoj ndjesë të ndërpres, jo, më mos ndërprit. Jo, më ngasmo me këtë, për shkakun që çfarë do shkruaj libri? Vetëm mos kalojmë në emrat përveçëm, ta bëjmë çik më principiale çështje. Çfarë duhet bëj? Unë e po tash ta bëjmë principiale, pastaj kalojmë ke emrat e kush ishte Shqipësia Bukës për shkakun, e parasysh? Kurës Bukës. Po mund vazhdosh, vazhdo. Kështu që si ka mundësi që nuk i shqetëson kjo gjë? Dhe duke qenë që janë fare vizioni jo se nuk bën laf, domethënë. Po e kanë menjen për momentin, për xhepat e vet, për karriken e vet, për atë që quhet egoizmi vet, edhe të mirat e veta, edhe sa mban ajo anturazhi vet. Apo ta t'i japin dorëheqje dhe t'ikin shtëpi. Jo, dorëheqja është një nga mekanizmat, nuk po flas për dorëheqjen, po ka shumë gjëra të tjera jo, që jo, të largon nga politika mbas një detyre. Domethënë si ka mundësi që thot njeriu, po mirë, më prani shkëlqenin ato liderat në botë, edhe ka i veni që kam qenë unë atje, edhe o Margaret Thatcher, përpara se të mendonte për Partinë Konservatore, thoshte për Britaninë. Dhe prandaj ngelin histori. Edhe Rama, sepse mendoi për Shqipërinë. Po, mendoi për Britaninë. Kurse këto nuk mendon njëri. Këto edhe për partinë e vet, ajalla mund të mendojnë. Le pas e për Shqipërinë. Kështu që duke mos menu as njëri as për popullin, as për vendin, por mendojnë vetëm për veten e vet, për xhepin, edhe për sot, për nesër, vjen kjo dhe ç'a vjen? Vjen në këtë fazën që neve jemi që asnjëri nuk lëshon ke tjetri. Nuk lëshon ke tjetri. Do me thënë, këto nuk lëshojnë për vetingun. Do dhe PD-ja. Këto nuk shkojnë, votojnë vetingun. Këto tjerët nuk shkojnë ato që me të drejtë kërkojnë këto, PS-ja, me të drejtë, sa gjona drejta. Këto po të kërkojshin sa gjëra tjera më të mira, si për shembull sistemi zgjedhor.
që është sistemi zgjedhor, do të thënë gjëja që burojnë gjithë të këqijat në sistemin politik shqiptar. Ne jemi gja një vënd që kemi demokraci ibride, shtoj këti vëndi me demokraci ibride, dhe sistemi zgjedhor që ku e kanë gjetë më të keqin e botës, dhe shtojnë gjitha këto kusure dhe pastaj del produkti. Si do të trajtoj historia këtë krizë që kemi ne aktualisht politike? Edhe del produkti, kështu që këto i kërkojnë numrimin elektronik. PD-ja i kërkon numrimin elektronik edhe këto. Të tjerë. Mi pra, dakord. Këto gjëra, teknikalitetet që kanë lidhje. Mirë do ishte që të kishtë kërku që në fillim ndryshimin e kodit zgjedhor dhe atyre, sa to do ishin ndryshime me vlerë. Kishin mbaru dy rande dhe tha ta zgjidhim nga populli presidentin. Ashtu edhe presidentin nga populli e tjerë, kishte shumë gjëra për të kërku, po para qeverisë teknike, por dhe ato si plotsoj. Do me thënë, asë njëri nuk toleron tjetrin. Si do të trajtoj historia këtë krizë? Si në gjithë krizat e dështuara të liderve të dështuar të politikës shqiptare. Të liderve të dështuar... Po kërta zhidhe mirë, përstaj që do thime? Jo, po të zhidhe, ja do të zhidhe. Kërta zhidhe mirë, zhidhe për marim vesh ku dëshkojmë. Por dhe ajo që më vjen mua, do më thënë, në tregon një infantilizm total, është kjo ikja dhe ardhja të hujve. Unë para 2-3 netësh ndodha në një darkë me një nga ambasadorët e Shqipërisë, këtu, në Shqipëri, dhe një ambasador tjetër, i pranishëm, i Bashkimit Evropian, tha më falë, gjëja që mua më çudit pa fund këtu, është 27 vjetë, këto shqiptarë për një gjë nuk munden të aftilojnë vetë dhe të zgjidhin vetë, hik, hajde, hik, dhe prap pa një rezultat të dukshëm. Do më thënë, është gjë shumë qesharake, shumë infantile dhe tregon që nuk kemi asë një gjëndje, asë bëjmë shtet, asë bëjmë politik, asë gjë. Dhe për të folë për dekriminalizimit me qënëse u hapë ta përmëndatë, pavarësisht se të dy palët të akuzojnë njëri tjetrin. Dhe tani, unë e kam analizu... Enver Roshi doli PD-së tani? Si, po... A i ka vaj, ose Enver Roshi? Po pse, Enver Roshi ishte një rast. Po mi më pse ju s'keni pas lidhën e politikës me krimin organizum? Enver Roshi... Po lele, një element ishte aji. Një individ ishte aji, më sukapi me individu të aji. Një individu të ashtë, dalim të individu. Po edhe një që kishë me mori rama. Po lene tani se ju e ngridhët në artë. Ju e ngridhët në artë, këto e gjetën, këto i futën kolpon finale edhe u bë. Edhe erdi aty puna, sa që nuk më bante më. Po, sot nuk ka nevoj që të dilni si ojnë gjithë, në që a thopë? Se më thamua në gjë? Jo, Okej, Zoti Pollo, kam i pyetje të tillë. Shpërndarje për voje, do më të në? Zoti Pollo, kjo është tani kur qelbe puna përpikesh që kelsirën ta përhapish gjitha ndejë. Jo, jo, po të tashi ju unë në Madrid po zjen. Nuk duhet bëja të lidhjen qesharake të dy korrikut të 90-s që than edhe e lidhjen edhe me Kosovën, po... Destabilizimi është një fjalë që shkakton rrënqetje, është një situatë që Shqipëria duhet ta evitojë. Është një diçka që fatkesish mund ndodhi, në qofë se një zgjidhje politike e pranushme për palët... Kush e inspiron këtë? Nuk arrin të zgjidhet. I popli e thjesht atje... Këtë mbarësje të situatës e inspirojnë problemet e akumuluara dhe që nuk janë zgjidhur. Cilat probleme? Dhe dy probleme kryesore janë kanabizimi masiv i vitit 2016 dhe parat e vjela nga droga, të cilat do investohen për ruajtjen e status quo, ku baron të drogës të kenë mbrojtjen e kupolës jeveritare, ministrit brëndshëm, dhe o do vënd të tjerët prapë, dhe vazhdojnë e mbillët kanabis. Dhe këto doja zhjidhe qeveria teknike, dhe kriminalizimi, të lutëm dhe... To doja zhjidhe ministrit qeveria teknike, për dy muaj, që do zhjidhe, zotë? Fakti që kujdestarët e përgjithshëm të kanabizimit... Se ju keni thënë që ta zhjidhe rama... Tani, a ka mundësit për shpytje? Jo, shtoj si se kjo, kriminisit ta zhjidhe rama? Por e Rama nuk zgjidh dot asë gjë me kanabisin. Rama është kujdestari general i kanabizimit Shqipëris dhe Samir Tahiri ka qenë shefi shtabit përgjithshëm i kanabizimit Shqipëris. Nuk mundet edhe psikologikisht që të trëmbet një baron droge kur ka të njëjtët njerës që cia e kanë futur në hullin e mbjelljes masive të plantacioneve. Është edhe psikologike, përveç se është faktike. Në gjatë pushtetit tuaj kishe kanabis, tani mos e bëni provë dhe këtë. Por zëtë, e the edhe për kriminele tani, këtu janë pesfishuar, e thot i madhe dhe i vogël. Dakor, po jo se ju s'ka pas kanabis. Por zëtëri, ka patur edhe vrasje. Ju kryuat enklav kanabisi, enklav.
Ore, zotri, Lazarati ishte një fshat nga 4.000 fshatra të Shqipërisë. Dhe të mos hynte shteti? Dhe tani kemi 4.000 fshatra dhe nuk kemi 1.000 fshatra. A keni sensin e numrave ju? Dakord kjo. Ju edhe zoti Manja. Se ju e ka me kundështare, sepse më ka ardhur keq që deputetët... Po për mirë, pra po të flasim me një minimum logjikë, të lutem. Deputetët e komisionit i merte Sajmir Tahiri si dama Diako Panjam, si dama Shoqërimi, i ipte dhe i çonte tek fushat ku digje kanabisi. Dhe marrin vesh nga prokuroria, që është djegur 2% apo 3% dhe pjesa tjetër nuk është shkatruar me proces verbal, si që e kërkon ligji, dhe qënë ka magazinuar dhe e zbulojmë në pak grip për Metit, për Turp, e zbulojmë në Lezh, e zbulojmë në Tiranë, e zbulojmë në Fierë, brenda gjithandej, atë që duhet ishe shkatruar. Dhe habitemi se si ka vajtur 60 tonë sasia e kanabisit në Itali, të kapur nga, të ardhur nga Shqipëria, ndërkohë që në vitet e parashme, ku ju përmendi Lazaratin, shmatur me kilogram. Dhe për të qëndruar këtë numrat, një tonë është 1.000, përmban 1.000 kilogram. Pra shikoni kurbën edhe rritjen e kanabisit kapur qofse... Miqina e thesë, se dinim të që një tonë është 1.000 kilogram. Dhe të kujtohemi që Edi Rama, për të mbetur ke shifra, thoshte që kemi shkatruar 99.8%. Pra në qofse e marim seriozisht, zotin kryeministër, kuptojnë i gjithmon kuadrën e numrave, këtë 2% që i sa kilogram e sa tonelata është. Re, mua më duke në gjërat më thjeshta se sa ka që. Nuk kemi thënë asë njëherë si majorancë... Për temit e destabilizimi, se është... Nuk kemi thënë asë njëherë si majorancë se vendi dhe institucionet e shtetit, pra agjensit li zbatuse, nuk po përbalen me fenomenin e kanabizimi. Ne nuk kemi thënë që s'ka kanabis. Dhe nëse... Ne nuk kemi thënë që kjo lufta ndaj kanabisit është proces. Dhe se keni pranuar, e? Do të thënë, fillim, kur opozita me të drejtë, me të drejtë e shtrojtë, në rast, në rast, në rast, në rast, në rast, në rast, ne nuk kemi thënë që vendi nuk ka kanabis, në rast një rast nuk kemi thënë që ky proces filloj me ne dhe do të mbaroj me ne. Kemi bërë debate me policinë dhe me drejtuës e policinës. Muam duhet se gjërat janë më theshte, ose kaqë, sepse ju ushtruat pyetjen, kush po inspiron destabilizimi? Po, opozita. Unë nuk e vej gishtin të opozita, sepse opozita është institucion. Por segmentet saktuara brenda opozitës, kam duke gjykuar sjelljen politike në këto 70 ditë të bojkotit parlamentit, kam të drejtën të bëj dhe unë një analizë që segmentet saktuara brenda opozitës, për interesa dhe agenda tërsisht personale, kërkojnë, pse jo, edhe destabilizimin e vendit. A ka lidhje me destabilizimin e Ballkanit? Më lejoni të bëj, sigurisht që ka, sigurisht që ka. Probleme kemi në Maqedoni, kemi në Kosovë, kemi në... Më lejoni të bëj një analizë krejtësisht shkurtër. Në Malezi, kemi... E marim për një moment që gjitha këto që thot kolegu Polo janë vërteta. Po mirë, nëse këto që thot kolegu Polo janë vërteta, atërës përse opozita e vendit nuk vjen në parlament të votoj vetingu, të filloj zbatimi reformës në drejtësi, të filloj pastrimi sistemi drejtësis, falë lutëm, sistemi drejtësis, sepse ne kemi thonë, reforma sistemin e drejtësis nuk është reform për sistemin, për të pastruar sistemin. Është reform për të pastruar sistemin dhe për të filluar nesë një luft efikase ndaj krimit organizuar dhe korupcionit në rrathin zyrtarve të lartë dhe politikanve të korruptuar të vendit. Absolutisht, unë ndaj e kam të qarë që politika nuk e bën drejtësi të pavarur, por një drejtësi e pavarur sjell një politikë të pastër dhe të ndershme. Sjell dhe zgjedhjet lira, sepse... Edhe më falë, shpresojmë pastaj që masit marrojmë me politikanën, vazhdojmë vetingu edhe në ca sfera tjera. Apo jo? Shumë drejtë. Vetingu akademik, vetingu... Kudo? Vetingu i shoqërisë shqiptare. Falë, do një ta them vetingu i shoqërisë shqiptare? Vetingu i shoqërisë. Sepse është bërë këshu në mënyrë kapilare, gjithandej... Dhe kjo është identifikuar si reforma më thelpsore në këto 27 vite tranzicion, sepse sistemi drejtësisë është garancia e sistemit për kundrejt arbitraritetit të ekzekutivit, po të doni dhe legislativit. Tani, mirëmor, dakord, është ashtu si thot opozita, por kryeministri i vendit ka thënë, bujrum, hajdeni në parlament, votojmë vetingun, dhe të fillojmë
reformën në sistemin e drejtësisë, reformën që presin shqiptarët, pastaj përpara ligjit le shkojmë që të gjithë. Keni një shqetësim ju për këtë problem, kanabizimin e vendit, korrupsionin, tjetrën, tjetrën. Hajde, hajde, ti hapim dritën jeshile në radhë parë vetingut sistemit, pastaj vetingut të gjithë shoqërisë shqiptare. Bollmë. Ka ardhur një situatë që shqiptarët janë ngop. Janë ngop. Bjerë ndark, fukara, zgjosh mëgjes, kapitalist. Jo vetëm aq, po me të kap frika, me shkuke, se se e drejtësis, me bëj gjyq. Unë jam shumë transparent. Sot Parlamenti Shqipërisë ka votuar dy ligje shumë të rëndësishme, që i përkasin pikrisht paketës dytë të reformës sistemi e drejtësis. Ka votuar ligjin antimafia, ndryshimin e ligjit të 2009-ës antimafia, ku ka zgjeruar bazën, përveç krimit organizuar dhe trafikimit, ka futur gjithë veprat penalit korupcionit rrethë zyrtarëve të lartë. Pra, me këtë ligjë sinohet që zyrtarëve të lartë, të korruptuar të vendit, të shkohet në tabanin e gjenerimit krimit, tek pasuria, tek pronat që kanë vënë. Por, opozita e vendit tim mungon në parlament për të bërë pjesë e kësaj lufte. Kemi miratuar sot ligjin për përgjimët e komunikimeve elektronike. Një ligj që shkon në harmoni me të gjithë kuadrin e reformës sistemin e drejtësisë, që për hirtë vërtetës e kemi bërë me miqë dhe partnerë të ndërkombëtar, SHBA-n dhe Bashkimin Evropian. Tani pyetja ime është shumë e thjeshtë. Interesi është këtë situatë. Është shumë e thjeshtë. Reforma sistemin e drejtësisë, vetingu, zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Unë nuk ndaj të njëjtin mendim se një qeveri teknike, ku ministrat e asaj qeverie nuk do të arrin të njohin zyrat e ministrisë që do të drejtojnë, jo të adresojnë. Por ama, a ka përgjegjësi qeveria për të garantuar zgjedhjet e lira të ndershme? Sigurisht që ka. Sepse ne kemi, ne si majorancë, ne si qeveri, ne kemi trokitur në emër shqiptarëve për të shkuar në dyert e Europës. Dhe sigurisht, pas zgjedhjet e lira të ndershme, pas standarde të votës lirë, nuk të pranon Europa. Por unë ndaj mendimin tjetër, që kemi patur gjithë mundësit, sepse shqiptarët e din, politika shqiptare e din, fatë lutëm, kodi zgjedhor, që është fuqi. Jam shumë dakord me kritikat që i bën kodi zgjedhor. Por ama është një libër rregullash që e kemi bërë bashkë me këto, dhe i kemi thonë, hajdeni ta ndryshojmë bashkarisht. Tani, kanë qënë tre çështjet e ligjit zgjedhor. Adresimi i parë, ka qënë çështja e votimit dhe numërimit elektronik, ka qënë çështja e financimit partive politike dhe depolitizimi i komisioneve të nivelit parë dhe dytë për të hequr dorë nga militantët e partive politike. Për të hequr dorë. Pse? Pse si botë? Mirë, po që fanë dohë? Këj komision, bipartizan, për një vit e pak, u mlodh 4 herë. Dhe më e bugra se në 4 herë që është mlodh 3 e ka kërkuar bashkëkryetari Zoti Balla. Dhe ai komision funksionon në regullat të tila që mund të kërkon të mledhin e komisionit edhe për doja dhe ne ishim detyruar shkonim komision, por fakti është që ai komision u mlodh vetëm 4 herë. Dhe kur u kujtuan se duhet ndryshuar koti zgjedhor, ose të adresoshin rekomandimet ose bëjë odirit, kur presidenti Republikës kishte dekretuar datën e zgjedhjeve. Pse tani dhe për mos ndryshimet në kodin zgjedhor dhe adresimin e rekomandimet ose bëjë odirit, jemi fajtor ne si majorat, kur komisioni dhjetë që është bipartizan, 50 me 50, dhe me drejt vetoje, kemi padur kohën e mjaftushme në dispozicion për t'i adresuar. E dini çfarë kemi propozuar në komision ne? Kemi shkuar me platformë për depolitizimin e komisioneve të nivelit parë dhe dytë, ne si Parti Socialiste. Kemi thonë, ka boll Shqipëria në punës civil dhe në punës publik për të qenë pjesë e këtyre komisioneve. Dhe çfarë kemi sugjeruar? Kemi sugjeruar dhe ndryshime në kodin penal. Ta kthejmë në korrupsion zgjedhorshit blerjen e votës dhe komisionert e depolitizuar, pra ata që do të ishin në punë civil, pse jo, të shtrëngonin masat penale deri dhe në humbjen përjetësisht drejtës ushtrimit profesionit në rast të manipulimit rezultatit. Me zgjedhjen e Metës, president, a e ka nxjerrë në një farë mënyre Rama Metën jashtë loje duke dobësuar LSI-n, avantazhohet shumë Partia Socialiste në zgjedhje dhe në numrat në parlament? Unë e thash këtë gjë pak më përpara, domethënë që krijon probleme ose komplikacione në fushatën elektorale normalin, që ose do të bëhi. Nuk e di se sa normalit do jetë pa opozitën, por
si do gjoft në një fushat elektorale, mos pjesëmarrja e Zotit Medhe, duke qenë figure qendrore, emblematike, në fushat farë. Pavarësisht se kush mund të zgjidhet, do më dhënë nuk besoj se do të ketë ende peshën dhe influencën se Zotit Medhe përse i përket aspektit të rezultatit zgjedhor. Kështu që unë pashë këtë gjë edhe si lëvizje të politike të Partisë Socialiste që intereson, do më dhënë, zbrazja e skenës në këtë aspekt. Por, si do qofë, letë fillojmë sërish këtë çështja e problemeve të krizës edhe rrezikut të destabilizimit. Unë nuk e di, do më thënë, se cila do tjetë rruga. Do më, ka një mënyrë e cila të dyja palet tani janë duke gjurmuar njëra tjetërën, duke ndjekur se çfar do bëj për një gjë, ndërkohë që ditët vjoj. Nuk dim që ka pasur kontakte me presidentin e Republikës sot nga Zoti Basha, nuk e di kush ka qenë tjetër, por në një element i cili këtë cilë një prurje për të zbutur këto lloj klime e cila rrezikon e them këtë gjë. Si të shtuan me Callister që ishte një figurë e lartë, madje partive popullore evropiane, si ka mundësi, do të thënë, gjithë, kishim një lloj, po themi, një lloj, ishim entuziastë, po si ka mundësi që dështojë në këtë formë? Unë, realisht, do të thënë, mendoja se do të arrije një zgjedhje, u duk sikur, sidomos orët e para të takimeve të tyre, u duk sikur po shkonte drejt një kompromisi, cili çuditërisht pastaj u ndërpre, u bllokua. Por dhe mënyra e tërheqjes së negociatorëve nga gjithë çështja e bisedimeve në mënyrë të prerë, kam përshtypjen sikur edhe ata sikur bën vetëm pjesën e tyre për të dhënë një lloj kontributi, por që nuk besoj se ka qenë i plot dhe me një lloj dëshire për të arritur një kompromis patjetër. Faktikisht demokracia shqiptare duhet kishte arritur vetë atë pjekurinë e saj për të dialoguar, për të zgjidhur problemet e brendshme pa ndërhyrjen e ndërkombëtarëve, dhe që ishte gjëja më normale në botë, por që në një farë mënyre edhe deklarata që bëri Zoti McAllister pas që kishte në rrjetet sociale që Shqipëria hyn në një fazë të rrezikshme në çështjen e problemit të zgjedhjeve dhe të zhvillimeve demokratike në vend. Dhe kjo fjale e rrezikshme është vërtet shqetësuese. Do më thonë që ekzistojnë, them unë, edhe informacione të aktorve ndërkombëtar lidhur me pritshmëritë e tyre se të skenarëve që mund të jetë në këtë gjë. Ju përmendët pak a shumë edhe elementin rajonal, i cili padyshim që influencon. Edhe në... Tani, shërbime sekrete, ti themi gjë, shërbime sekrete tuaja, jo mike të Shqipërisë, se do mos ato serbe, që gjithmonë, ose kemi thënë, ose kemi lëndë në kuptuar, që unë habitëm pëse nuk e themi, a janë të interesuara që në Shqipëri të ketë desabilitet dhe të shfrytëzojnë këtë konflikt politik? Normale, kjo ka qenë gjithmonë, edhe nuk është në një gjë e cila të kërgjulloj flirtimi, do më vetë partitë shqiptare, pak raste të ralla, kanë qenë, do më që kërë kanë dhënë dorë njëri tjetër liderit. Pale që të kemë bërë marveshjet caktuara, çështjet e kompromiseve janë për të numëru... 4 vjetë, kryeministër Rama dhe kryetar opozite Basha janë takuar vetëm një herë. Po me Vučićin është takuar një katër herë, të paktën. Kjo miqësia e krijuar me kryeministrin serb do na mbronte nga ndikimet e historisë të raporteve me Serbinë se mund dilim më keq ut PD-s, po. Lëre më mirë. Ky është po ky është një problem. Ajo nafta, ajo e Miloševićit, do embargo atë po. Po ky ka qenë ajo. Ato, ky është takuar katër herë ka bërë mik personal atë ditë. Ai takoi publikisht, çfarë takoi te cepi aty e bën çik muhabete? Po pra, po e ka takuar katër herë të paktën me fjalë, nuk e di për takimin e çeta dhe kjo. Po që ka takuar që këtë them edhe unë, kështu që mbrohem. Shqiptar të Preshevës për dhe mbrohemi, po më po për çështjet e mëdha dhe për diplomat që synojnë asnjëherë me gjithë gënjy edhe megjithatë. Dhe megjithatë kemi frikë tani nga miku i kryeministrit ton tani, domethënë jemi çik jo kontradiktor me atë që themi. Kështu thotë Edi, unë besoj kryeministin nga herë. Jo gjithmonë, Ulsi, kuptohet. Po, dakor, themi të destabilizimi, sepse me drejtë, nga dorë dësturi e ngre këtë qështje. Dhe, po thoj edhe që parë, që
të tërë rënqethen nga mundësia e një destabilizimi, sepse pasojat janë qartë, dhe qytetarit thjesht i ka drejtuar sytë. Patjetër, përgjegjësia politikanëve është për ta evituar. Propozimi është konkret, do të thënë, ne folim gjatë për kanabizim në vendit dhe gjithë e pranojnë që ka ndodhur diçka e pa parë në këto 105 vjetë në qovë se ju doni. Ata kishit ka që verak unë ju? Dakord me bemorën që është ne kemi... Shiko, qytetari edhe të kemi, edhe të kemi. Edhe të dhe kjo është një mënyrë e banale e drejtimit e misurë. Edhe kanë bulevard bulimin e kamerë. Shishin asë i gjohë. Po jo më në gërë dece, ka 4 dëshmo, 4 dëvrarë të shkodrës. 105 vjetë shtetë, kanabizimi i vendit. Po 4 dëvrarë të shkodrës, po gra mozruqin që foli sot. 4 qytetarët pa fajshëm, Gërdeci, 97-a, keni 4 vjetë pushtet, që a keni bërë ju për atë 4? Keni 4 vjetë pushtet, tani. Këto ishi, këto, kanabizimi është një gjarja më rëndësishme, edhe njërë, edhe njërë, sa do... Qadra, më falë, sa do... Qadra është një gjarja më rëndësishme historike, pas kanabizimit, Qadra në bulevard për vodën e lirë, është gjarja më rëndësishme 97. Jam dakord 100% me kolegun socialist Manja. Dhe që ndodhë? Zoti Pollo nuk shkon Qadrë, se është i mençëm këtë. Po jo më nga Qadra erdha unë për atë punë. Aty shkojnë një tufë njerëzish, unë do isha shumë dakord që po të shofë qytetarë ndershëm aty, demokratë ndershëm, që realisht e kanë me shpirt Partinë Demokratike. Por shofë ca njerëz aty, ish ministra e njerëz që kanë alergji kur ju përmendët Vettingu. Kanë alergji, më kanë alergji. I ke parë televizor, jo aty. Jo, aty ma aty i ke në qadër. Po jo, s'ke vajtër aty. Ata shkojnë, ata shkojnë vetëm ku shkon Basha, falë. Ata shkojnë ku shkon Basha, që ti shef Basha se tani, okay. Jemi aty, po... Falenderi, do më thënë, unë e versoj që Ulsi Manja është vëzhgu si regull të qadrës. Dy njarje më të po shkjo se u shkim punë për ditë aty, po problemi ku është. Jo, me mirë që zjesht dylbin nga dritarja dhe vëzhgën qadrë. Zoti, Pollo, kam i pyetë ti. Atëre, destabilizimi, se më ndërpret, më ndërpret. Po se ndërpreva unë, më ndërpreva. Po tani, ju jeni përgjegjës emisionit, se keni bërë detyrat mira atëre. Atëre, destabilizimi... Të ma the sekretari Komisionit Medias. Destabilizimi, po jo më si pjesëmarrës i këtij paneli, se duhet të kemi rregull dhe një radhë. Një rregull dhe një radhë folësh. Jemi mësuar me këtë. Kam ndërhyrë, ç'është. Jo, nuk ndodhe edhe herë, po tani, përqendrohemi te tematika, se tematika është rëndësishme. Mund të bëjmë, tentojmë bëjmë një shaka, po thelbi duhet trajtuar seriozisht mendoj unë. Edi Rama thot, është çështje përgjegjësie kur Ilir Meta, jo vetëm Basha dhe opozita, po dhe Ilir Meta i thellafin që mund bëhet në qeveri besimi, s'është po, e kemi përgjegjësi, e kemi mandat. Mandati është 4 vjeçar. Edi Rama ka bërë ato gjëra që ka bërë, ka ca që e lavdërojnë, ka ca që e kritikojnë, nëse për 4 javë a i personalisht do tërhiqje dhe do vinde një personaj të pranushëm socialist, po jo Edi Rama që është përgjegjës për këto që ne themi, këtë do ishte një shlirimi madhe, do eviton të atë që mundësin e konfliktit edhe potencialin e destabilizimit. Dhe unë mendoj që kjo është e mundshme, natyrisht është e dhimshme për Edi Rama të dalëshoj dhe unë këtu personalisht dhe njerëzisht e kuptoj atë. Si që jam edhe në gjendje të vlerësoj që a i ka bërë zbythjet e veta. A i fliste për Sajmir Tahirin, në qovë se... Si e dhimshme, o zoti Pollo. Zbythjet e veta, në kuptimi, se po më dërpreta një sekretar Manja. A i thoshte Sajmir Tahiri, a i thoshte Sajmir... 4 vjetë kritika... Po pëse nuk ike nga Palati Kongresë? Mos bërtit. Pse ike, mo... 4 vjetë thoshte... Ike akoma pashku, pëse ike? 3 vjetë e gjysëm, jo 4 vjetë, po të lutem. Po pëse Simone, pra, i mërshet i... 3 vjetë e gjysëm, thoshte ju e kritikoni, e shani Sajmir Tahirin, ju e fërconi më shumë. Një dit pa pritur e pa kujtuar, e hoqi Sajmir Tahirin dhe dojë që dy ministra që nuk kishin probleme si Blendi Klosi dhe Blendi Quqi, ikën dhe ata prej Sajmir Tahirit. Me Sajmir Tahirin hajtë ndeshu me 18 qëshorë. Policin e... Po të lutem, policinë, po smarova të lutem, policinë e rilindizuar, tha, e beson publiku si pas sondajëve që kam bërun me atët bashkimit Europian. Po policia gjithmon ka qenë politizuar? Atët polici po e krasit prokuroria, po e kasit ministri ri, po ndrohen të ri të vjetë, a janë më të mirë të e që vinë, nuk dita të. Në për prejë publicitare, besoj kam... Dhe të vim të qështja e lopëve të shenjta të kreministrit. Dita e zgjedhjeve, dhe qeveria që nuk ndryshon, mbas ndërpres publicitare, në qovë se ju më jepë një fjale. Po, pa tjede, publicitare. Falenderit, këthemi në studio, kemi ardhën pjesë e fundit e emisionit. Kam i pyetje tjetër për ju, zoti Pollo.
ishte pra, Edi Rama, jo, të lutem, i bëri 4 vjet. Të lutem. Dhe tha, po të lutem se e drejtoj, të lutem. Mi, se dhe them kur. Fato Soxha, ish deputet Partisë Demokratike, tha, edhe po të shtyhen zgjedhjet, partia juaj, Partia Demokratike, ju mbet zgjedhjet. Cili është komentimi? Ore, Bamir Topi votoi për Edi Ramën. Fato Soxha le të votoj për këtë dojt votoj, rëndësishme është që Partia Demokratike le të humbi, e them unë këtë. Pra çfarë pse del nga tema ti për shkak? Mfal. Le të humbi. Ose dhe le të fitoj, e morë si shembull të votimit transversal, se Fato Soxha tha do humb. Unë çdo kush mund të votoj për partinë që do. Qoftë edhe një parti po e quajmë që ka qenë kundërshtare. Do humbas në zgjedhje Partia Demokratike tha. Le të humbas për sa kohë zgjedhjet janë të lira dhe të ndershme. Si le të humbas për çfarë luftoni ju pastaj? Ne luftojmë për të fituar, por as Edi Rama nuk më thotë që unë e kam kapur me para dhe me bandit zgjedhjen. Dhe as opozita nuk mund të marri pengë procesin e zgjedhjeve. Ky është çështja. E gjithë kjo gjendje kjo. Më mos bëj kot tani zëri, janë të thjeshta gjërat të thotë. U futën në zgjedhje për të kuptuar. Do mbet Partia Demokratike. Çfarë do bënim me Luzim Bashën kryetar? Pa jo është frikë. Do t'i gjej? Po sigurisht. Ore, po çfarë do bëj me Edi? Çfarë bëri? Do ta pyes atë. Jo, po ta them, çfarë bëri Edi Rama i humbi? Po më dëgjoj përgjigjen kur bën pyetjen, apo jo? Çfarë bëri Edi Rama kur humbi 2009? Atë do bëj dhe Basha? Nuk e di apo do bëj atë. Edi Rama, unë e kam ndjekur dhe më ka pëlqyer në 2005-ën. Po. Më në fund bëri atë që propozoi në Kongres ku kandidoi me Fatos Nanën dhe humbi dhe tha kryetari, po humbi hikën. Në 2005-ën u bë kryetar dhe Fatos Nanën nuk e pranoi, Kongresi nuk e pranoi. E ndryshoi në 2005-ën e Kongresin e vet dhe pikërisht tani atë që ndryshoi vet nuk e zbatoi në 2009-ën. Kjo çështje mbetet për të diskutuar dhe nuk është çështje e ditës. Më duket. Jo, këtë klauzol nuk e kemi diskutuar ne. Platori më ndihmon mua. Nuk e kujtoj këtë. Nuk e kujtoj? Këtë klauzol... Në 2001-shin? Nuk kam qenë këtu. As ke qenë këtu? Atëherë, Edi Rama tha, data nuk lëviz dhe qeveria nuk lëviz. Ai, dhe unë për këtë do thoj ai fjalë mirë, pavarësisht nga kritikave që kam shprehur në vazhdimsi, pranoj të lëvizte nga tabuja e tij, nga lopa e shenjtë e tij. Datën pranoj të ashtynte me, kam dëgjuar nga, se shpreje, nga India, do më thëmë, Lope Shenjtë është diçka që nuk cënohet, nuk preket. Dhe ai i ka artikulu, e ka shprehur kaq shumë, është deklaruar kaq shpesh në gjatë periudhës Çadrës, që kjo harrojeni, do ju sjell kutit aty për 18 qershorin nuk lëviz, qeveria nuk lëviz, kemi mandate. Lëvizi, le të më thotë Ulsi Manja, në qofë se e mund... Lëvizi, është për të përshëndetur, nuk është lëvizje që zgjidh krizën, po është një shenjë që mali s'luan dhe burri luan. Edhe burri lëvizi nga ajo fjalë dhe është pozitive, unë nuk ja them me ironi, nuk ja them me përqeshje, mbesoni në këtë pikë. Jo, ironi se përdor fare. Jo në këtë pikë, jo. Unë e thash që la Amerika dhe Evropa bota dhe Evropa dhe gjithë bota punë të tyre, kishe me ironi, ju e morë seriozisht, po tani jetë është kjo. Okay. Në këtë sens unë e shikoj që ka një proces dhe unë nuk jam dakord me titujt e gazetave dështoj misionin. Nuk arriti suksesi misionin. Por ama një lëvizje e solli. Edi Rama jam dakord me këtë. Zotë Maria, është kryeministri i vendit. Ka një kontratë me qytetar shqiptar që e ka marrë në qershor të vitit 2013. Jo, në filloi punë 13 mori dekretin, shtator. Në shtator të vitit 13 ka mbaruar dhe lë mandatin në dhe natyrisht 4 javë para zgjedhjeve te veri teknike. 18 qershor. Apo jo, do të jenë qytetarë shqiptar ata që do të vendosin nëse do të rinovojnë kontratën me Edi Ramën për një mandat të dytë kryeministër dhe me Partinë Socialiste si partinë qeverisje apo jo. E qenë dhe ti të tani, si BAM ka më tani? Edi Rama për hir të kompromisit, për hir të faktit për ta sjell opozitën në institucionet e vendit, parlament dhe zgjedhje. Gjoje bashk. Natyrisht. Ne e ofruam edhe atë kompromis për cilin, thot Zoti Polo, e afroi kryeministri. Mi po çfarë ndodhi? E tingu. Që të arrijë një marrëveshje politike, po? Duhet që në të dy anët të ketë leadership politik që mbi interesa të ngushta personale vën interesat e stabilitetit politik të vendit, pse jo edhe të mirëqenjes qytetarëve shqiptarë, se kjo pasiguri politike që ekziston aktualisht, nuk i bën mirë Shqipërisë, nuk i bën mirë ekonomisë qytetarëve shqiptarë. Mi po çfarë ndodh? Nga selia e Partisë Demokratike, tek Pallati i Kongreseve, ka një ndales në mes, diku në mes, që e rënon gjithçka. Tani, sigurisht që me protestën e 18 shkurtit, pati një, sigurisht, mendova se
realisht Ulzim Basha më në fund po del në kryet Partisë Demokratike. Por me zhbërjen e kompromisit të para 3-4 ditëve aty në Pallat Kongreseve, pra nivelin ku ishte. Kështu që, mirë mor, ilshoj Rama, po meri pra ti pse si more, pse ike nga marveshja. Kjo do të thotë se Edi Rama mund të bëjë gjithçka për hir të sjelljes opozitës në zgjedhjet e 18 që shohet në institucionet e vendit, por një gjë nuk mund ta bëjë Edi Rama. Që t'i nxjerr frikën Lulzim Bashës nga vetingu dhe nga humbja e zgjedhjeve. Këtë nuk e bën dot Edi Rama, nuk e bën dot Partia Socialiste. Tani ai ka zënë një qoshe tringut aty në çadër. Po frikën që t'i Edi Rama nga kryeministri, kush e nxjerr Edit? Ja tua them unë ta. Frikën që t'i Edi Rama nga kryeministri, se aty është cikleti i madh i shkërmoqjet piramida me banditë aty. Edi Rama ka një kontratë. E ka përmbush kontratën, Niko, e bëri koncesionin e laboratorëve. Por 100 milionë ja fali mi vetë ai. Fundit. A di pse nuk del nga çadra? Ka frikë nga këta. Nga kush? Nga këta më nga vetët. Po Edi Rama pse nuk e lëshon gjë? Ora kur them nga këta, ka frikë nga ajo pjesa tjetër që nuk i shkon çadër, sepse ju ka bërë shumë premtime të mëdha, kur e ngreste edhe nga. E, po ku i ke dëgjuar gjitha këto? Jo, ja, po të ra, jo, nuk dëgjoj zoti. Më ja, kështu që. Dhe thuj edhe herë vetingu tani, ha. Okej? Po, ai nuk del nga frika e këtyre. Pse? Këta mezi presin të dalin nga çadra. Ta t'japin drejtimin nga PD-ja. Se ju ka bërë premtime të mëdha, dorëzoi Edi Ramën, do ta marr pushtetin në tavolinë pa shkuar në zgjedhje, ju ka thënë këtyre. Zoti. Tani si dele? Okay. Si dal nga çfarë? Zoti Manja është specialist i Partisë Demokratike, si... më mirë se që jam unë specialist i Partisë Socialiste, por ne merrimi me qeverinë. Po kjo është problemi për të merrë me njëri tjetrin. Po çka me qeverinë ti? Hajde mund të zgjedhje. Po me qeverinë. Hajde mund të zgjedhje. Cili është parashikimi juaj? Çfarë pritet pas? Është shumë absurd, edhe realisht do më dhe ndërsa po flisje për situatën rajon, do më dhe në që po përkejsohet, si do mos Macedonia e tjerë, edhe po më shko dhe mëndja mënyra e vetme për të nëzirë opozitën nga qatëra, është do më dhe në që shpallet i gjëndje cile ka problematik për interesat vëndet, dhe do dalin nga qatëra detyruar për hirtë në kësaj problematike më të madhe, por a do të zgjidhi gjë, a do të ketë një vlerë. Do formohet qeveria teknike tani, edhe një vlerë mënyra se si do të shkojë. Pse kështu do ta bëjnë dhe juve? Shikoj, problemi është i tillë. Mund të kthehet në normë kjo. Mund të kthehet dhe ka qenë pjesë e propozimeve, më fal, më dëgjo, e të diskutuara gjatë bisedimeve sipas. Gjatë bisedimeve si të kthehet? Do të kthehet në normë për të bërë qeveri teknike. Ajo që është quajtur modeli grek që është i pjesëshëm, kështu jo qeveri teknike, po. Edhe grekët apo ngatroni tani, po. Ajo është një përvojë demokratike që duhet vlerësuar për atë që është. Ne bëjmë lëmsh ata atje. Po jo, nuk ka punë financiare këtu. Këtu ka çështje besimi ndaj institucioneve. Sa muaj për para zgjedhjeve? Si popull ballkan. Pse duhet bërë kjo qeveria teknike? Ja pra, po përpiqem ta shpjegoj, po duhet të reflektuar mbi argumentin, jo mbi paragjykimin. Mund të mos bëhet, mund të bëhet, po çështja duhet peshuar, duhet debatuar me të mirat e problemet e vera. Kjo është diskutuar edhe në mesatë. Që është nga ndërkombëtarët, me sa kanë dëgjuar, është quajtur modeli grek. Disa poste kyçe, disa javë apo disa muaj para zgjedhjeve, ndryshohen dhe i kalojnë në duart të tjera. Se si modelin teknikisht nuk e di, mënyrë që të gjitha më duket nuk më po them 8 javë, po nuk jam i sigurt. I till sepse zgjedhjet i administron Ministria e Brendshme. Ndërsa ne kemi një sistem administrimi krejtësisht tjetër. Okay, gjithë problemi këtu është. Ajo që diskutojmë përpara çështja e një zgjidhje të krizës politike. Po në Greqi e bëjnë si janë mesdhetaro, janë ballkaniko mesdhetar. Dhe duhet parë modeli që kanë popujt që kanë një histori të krahasueshme. Po. Për mua nuk ishte problemi që o këta dalin nga çadra o këtu të japin dorëgjën. Problemi çfarë do prodhonte një zgjidhje krizës politike. Nuk është problemi se do shkojmë. Derisa ne kemi fokusuar si një problematik kryesore çështjen e kodit zgjedhor, ne kemi humbur shumë kohë për ta zgjidhur këtë gjë. Dhe në një farë mënyre, sepse ndërse ju merrni me njëri tjetrin që shikoni me lupë çdo gjë që ka tjetri përballë. Ky është një problem i caktuar, pavarësisht të drejtë apo mos pasis drejtë nga ana e opozitës për të marrë një vendim drastik të daljes dhe të ngritjes së çadrës. Vetë ridikulizimi që u bë çadrës vetvete apo dhe deklaratave që vinin nga çadra prandaj, ishte një problem i cili vetëm majiste problemin dhe e çonte në një mënyrë e cila çoi gëlltitën mbrapsht gjithë ata. Mos harrojmë faktin tjetër që kaloi mbi 2 javë ndërsa bëheshin
bëshin deklarata për takime të dy liderve. Unë fakt shoh veç fakira aty, se ata me lek janë të pushun në Karaibe, kanë vajt, po unë shoh fakira aty. Shoh njerëz. Vendërpreve. Po mos ka problem. Mos harrojmë edhe faktin tjetër që kaluan dy javë që dy liderët, megjithëse i bënin letra njëri tjetrit, nuk u arritën dot të takoheshin dot dhe ky ishte një vërtet, domethënë një shfaqje. Kishte vullnet. Një shfaqje e ulës e nivelit dhe krizës si klasë politike në përgjithësi. Ai që ka interes për status quo dhe për mos bisedim është qeveria. Opozita ka dalë aty për të arritur një marrëveshje. Marrëveshja është me bisedim, po një bisedim dhe takim koti që ta përdorë propagandë nuk është e interesuar. Kjo është logjika e gjërave. Po zoti. Çështja është, domethënë, çfarë do prodhoi edhe zgjidhja e krizës dhe mënyra si do dalin, por dakor, në qovë se jemi gjithë qetsuar për sensin e destabilitetit, nuk e duam. Por ja, qëfar do të bëjmë në qovë se meren vesh me njëra tjetën dhe dalin? Që do përdoj? Përdojnë thjesht zjedhja? Apo përdojnë një zjedhja? Zjedhja... Zjedhja të kavaj, po për... Zjedhja të kavaj... është ende problem. Okej, për ju... Përveç shenjës së desabilitetit këra shishe... Ogurit keq. Ogurit keq. Si pra shikon? Edhe erdhi nga Apollo. Po, nga Genti. Ndaj sa shumë aty. Ndaj erdhi. Desabilitetit nga opozitorit. Qeveria majme me atë ujin, batakun e vetë. Si mirë si qeri majme u deri para. Si pra shikon? Me bamirin prezidentit. U majme dhe juve... Pesere ka përmendur fjallën Bamir topi. Jo, nuk e mora vesh që është e fërëndës. Se ka dhe se Bamirit do të marrë pjesë në zgjedhje. E mora vesh sepse Mirela është qytetare e FRD-s, prandaj nuk e di. Po atë që ka bërë, Bamiri është qytetar. Edhe do bëhet në 212 deputet. Parti, krijoi një parti më vete, ka bërë Genci para një 15 vjetësh. Qytetar apo komisioner? Apo jo. E ke bërë vetë Genci para një 15 vjetësh. Po, ka kujtime shumë të mira. Bile dhe edhe tani do të shkoja ke Nano, ke Edi Rama apo nuk? Po jo, mund të rri vetë, thashë i ngarum për shembull. Po prapë shkove ke Berisha, gjithsesi. Po mirë shkove ke Edi tani, hajde. Si pra shikon, zënja Bogdani? Për lidhje me qarë? Dhe se mund këtë, duhet kemi frikë që mund kemi eksense? Njëma unë personalishtë, nuk e besoj që do arri puna dheri aty, ke destabilizim, do më thënë nga ana fizike, këshu gjëra është në për rrugëm, të thash, po ajo që më shqetson mua është kjo... Gjëra, do më thënë, situatat perpetuale, do më thënë, e pa në një të ardhme për këtë popullë, për këtë vend, sepse kone mjaftushme për të bërë atë, se mua aty më ref, gjithmonë, ka i sistemi zjedhore, ka i kodi zjedhore, se e shofë si burimin e gjithë qijave për demokracinë tonë. E kishin 4 vjetës, okej, kush e kishte fajnë, të dy palët e kishin fajnë, por tani të nuk e di, do më thënë më nga të dy anët shikoj si që tash atë mungesën e jo të një përgjësie që duhet edhe të pajlë shupe e njëri tjetërit. Do më thënë, okej, në që ose e dunë këtë vënd edhe që për hirtë të këti vëndit të... Pra, zgjidhje për situatën, jo fitoren dhe kundështarit, kjo është problemi. Do më thënë, okej, hajde të ashu, këto të pranojnë vetingun, këto tjerë të pranojnë qeverin teknike, edhe pse nuk e bëjnë këtë gjë, po asë njëri nuk i lëshon për njëri tjetër. Zbute zemrë, në jam dhe kërtë. Kemi 2 minuta ko, një mesaj ju për Partinë Demokratike që është në qadrë, dhe ju për Partinë Socialistike që është në qeveri. Zoti Maja, i pari? Kemi ofruar gjithë shka si majorancë dhe si Parti Socialiste brënda kushtetutës vendit, madje edhe për te kësaj, që opozita të bëhet pjesë e procesit dhe e garës me 18 qëshorë. 18 qëshorë i ku? Për të mos ju mohuar qytetarve shqiptarë, të drejtëm për të zgjedhur një nga alternativat që do t'ju ofrohen. Kryetari grupit parlamentar të Parti Socialiste e tha dhe sot në parlament, edhe durimi ka një fund. I jep gjithë shka dhe ti nuk donë të vishë dhe të bësh pjesë e sistemit, kjo nuk është më përgjithësia jona. Tani, këtyre u është mbush mendja që pa këta nuk ekziston Shqipëria. Pra, sistemi bie. Nëse këta nuk vinë në zgjedhje, këtyre u është mbush mendja që sistemi bie. Tani këta, këdo që do të dalë në zgjedhje, pra, çdo parti politike që do të dalë në zgjedhje dhe 8 me qëshorit,
veç Partisë Socialiste, këta e sulmojnë nga mëngjesi darkë. Pse? Sepse kujtojnë se shqiptarët edhe pas 27 vitesh do të jenë nam dysh te ne dhe te këta. Okay. U shqiptarët në fakt sot kanë përpara shumë alternativa. Okay. Vota e ndan. Okay. Qa do të ndodhe, fal, ti jap dhe përgjigje kësaj, çfarë do të ndodhe? Zgjat shumë, lutem se jemi në limit. Edhe për qytetarët e Kavajës dhe gjithë qytetarët shqiptar. Asgjë s'do të ndodhë datën 7 maj. Asgjë s'do të ndodhë. Askush në këtë vend nuk mund t'ju mohoj. Qytetarëve të Kavajës të zgjedhin të parin e qytetit të tyre. Okay. Pse Zoti Pollo? Duan këto. Zoti Pollo? Zotrin socialist datën e dhan. Siç tha Zoti Manja, dhan dhe gjysmën e qeverisë, ta shtrëngojnë zemrën, japin dhe gjysmën tjetër, edhe zgjidhet kjo punë, edhe shkojmë në zgjedhjet, fitoj ai që do marrë vota më shumë nga populli, cili do që. Do shkokan dhe këto domethënë. Kush? Do shkokan dhe këto në zgjedhje. Okej, okay, kemi ardhur në fund të emisionit. Ju falenderoj për prezencën, Zoti Pollo, faleminderit. Faleminderit ju. Zoti faleminderit, faleminderit Zoti Manja, faleminderit. Të nderuar televizionistë, ky është emisioni im për sot, nesër në orën 13:00 ritransmetim. Nga ora Lançafoku, natë mirë.